Mirëmbrëma. Intervistë pa zakont, e kemi anoncuar, intervistë që kanë gjallur sigurisht shumë interes, do të marrim përgjigje prej shumë pyetjeve që shtrohen ndaj ish numri 2 të qeverisë së Edi Ramës, zotit Arben Ametaj. Zotë Ametaj, të falenderoj që gjetë kohën, megjithëse një kohë të trazuar për ju, por që ka shumë interes për publikun të di të gjitha arsyet që Arben Ametaj, numër 2 të qeverisë së Edi Ramës, e detyruan të largohej nga Shqipëria dhe të mos përballej fizikisht me drejtsinë e re për të cilën ashtu si zoti Rama, edhe ju jeni krenar se ishte reforma kryesore e kësaj mashtrance. Pyetja e parë për Arben Ametaj është pse u larguat nga Shqipëria dhe nuk qëndruat për të përballur me drejtsinë? Faleminderit, zoti Peka, për intervistën. Ju përgjigja kërkesës tuaj për intervistë për arsye fare të thjeshtë. E para dhe mbi të gjitha, në dijenin time, ju jeni televizioni, ju jeni një ndër televizionet e pakët që ju nuk jeni financuar nga inkineratorët. Beteja kundër meje ka qenë një betejë trefishe, politike, politiko-mediatike dhe politiko-juridike. Shtrati ka qenë politik. Pastaj, juridiko-mediatik ka qenë sipas instrumentalizimit dhe momentit. Duhet të sqaroj edhe të gjithë ata që janë të interesuar, unë nuk jam anatisur nga Shqipëria, siç dikush që tentojnë të bëjë të diturin ose të mirë informuarin, pretendon, as më ka lejuar njëri të largohem, as më ka ndihmuar njëri të largohem, momentin që unë kam mësuar që kërkoj imuniteti im, ka qenë data, në mos gabohem, o 8 o 9 korik, unë kam qenë me familjen jashtë Shqipërisë për pushime. Dhe duhet të sqaroj shqiptarët që unë kam qenë i përgatitur për ekstremitetin që në momentet që filloi, sepse shqiptarët mendojnë që ka filluar me mercenarin që doli para spakut, me të paguarin nga inkineratorët që doli para spakut, jo. Ka filluar shumë më herët. Do flasim gjithësisht për këtë, por më qenë se e filluat dhe saruat momentin ato që e konsiderohet aratisje. Ju keni qenë së bashku me familjen jashtë Shqipërisë në momentin që është kërkuar imuniteti juaj. Pra nuk jeni aratisë, nuk ju kanë ndihmuar një rritë aratisëshit, pra nuk keni qenë Shqipëri, kur është kërkuar imuniteti. Pyetja ime për ju, zoti Ametaj, është, a jeni informuar se do të kishtë një kërkesë për imunitetin tuaj, dhe ju i kishit marrë masa, sepse paka shumë kjo është akuzë, është aludimi. Pra, ishit informuar se do të ketë një kërkesë për imunitetin tuaj, dhe ju ishit iku më përpara. Zero. Zero. Unë kam pas besim tek vetja ime, po jo të drejtësia. Unë e di çfarë kam bërë dhe çfarë nuk kam bërë. Postoni se ju e prisit një gjë të tillë, nuk ishte surprizë. Nuk që të kërkosh imunitetin e një deputeti, ish ministri, ish kryeministri, apo ish zëvendës kryeministri, le ta themi, siç ka ndodhur në 30 vite në Shqipëri, nuk është më çudi ose surprizë. Të ndodhi kjo në kuadrin e drejtësisë së re, ku në krye të 3 muajve të kërkohet arrestim i ish zëvendës kryeministrit. Por kjo është ajo çfarë bën përshtypje, sepse kërkesa e imunitetit për ju është në kohë rekord, vetëm për 3 muaj nga momenti i kalimit të hetimeve. Nga e dinit, në qofë se e dinit, nga e dinit ju që ka shpejt do kërkoj kjo mas ekstreme për ju, kur hetimet tjera dhe kolegët tuaj, apo ish kolegët tuaj kanë me vite që jeton, dhe s'ka asnjë kërkesë për ta. Pra,
ju që luat jashtë Shqipërie dhe pastaj nuk u kthyet më, apo kishit indicie që ndaj jush do shkohet në masa ekstreme, ka një shtyrje politike dhe i kishit marrë masat më herët që përballen me drejtësinë ta bëhet në distancë dhe jo fizikisht. E para kur s'kam menduar që do ta bëja, me shumë sinqeritet ja u them këtë, do ta bëja përballjen me drejtësinë në Shqipëri, në këtë formë. Pra që në një drejtësi të re unë do i largohesha për shkak të influencimit politik të drejtësisë në thonjza të re. Po për më tepër nuk e kam menduar ndonjëherë që një dosje e tillë do krijohej me frymëzim politik dhe prandaj e nisa dhe diskutimin më parë për të treguar që nuk ka nisur me mercenarin. Ka nisur shumë më herët goditja ndaj meje në të treja korsit. Do të flasim gjithësisht për këtë, sepse shumë në qoftë mënyra si po e parashtroni, por dua të më fal, një moment. Edhe vetëm ke pyetja e parë se këtu fillon gjithçka dhe dyshimet e para. Pse Arben Ahmetaj, duke qenë se ndoshta jeni i vetmi i akuzuar dhe i sulmuar edhe nga kryeministri, por dhe i hetuar nga drejtësia që po reagoni në mbrojtje të tjerët, i shkolektuaj heshtje totale. Pse Arben Ahmetaj, kur është i vetmi deri tani që po reagon në mbrojtje të së drejtës, thoni ju, dhe të vërtetës, por dhe kundër vullnetit të kryeministrit, pra nuk ka pranuar dënimin e partisë, siç e kanë bërë të gjithë ish kolegët tuaj që janë hetim. Pse nuk vendoset përballej me drejtësinë fizikisht në Shqipëri, por zgjodhet të largoheshit dhe të mos ktheheshit dhe të avoni këtë betejë nga jashtë Shqipërisë? Kjo është pyetja e parë. Dua një marrëveshje me ju, zoti Peka, që të mos më ndërprisni dhe sigurisht edhe unë nuk do t'ju devijoj. Pra, këtë ja u premtoj. E para dhe më të gjitha, unë nuk e maratisur nga Shqipëria, nuk më kanë ndihmuar, nuk më kanë informuar askush. Nuk po flas më për aratisje, po flas më për bazë drejtësisë në distancë. Do të lutem, do vi aty. Nuk më kanë ndihmuar, as më ka dhënë indicie askush, përkundrazi. Në momentin që është kërkuar imuniteti im, praktikisht të gjithë kolegët e mi kanë qenë të friksuar të ulen dhe të pinë kafe me mua, si në kohë të qoftë largut. E dyta, që është po kaq e rëndësishme, as më kanë ndihmuar kush të largohem, sepse unë kam qenë i larguar në kohën që është kërkuar imuniteti. Me qeni sinqert, e prisja që të bëhej një ekstremitet, e kisha parë gjithë frymëzimin politik, diku nga vjeshta e vitit 23. Pra, mendoja që me gjithatë shtyrje politike, me gjithatë urrejtje sistemike që tregonte instrumenti i drejtësisë SPAK, gati personale që shpesh nuk e kuptoja, madje i bëja edhe vetë pyetjes edhe vetes pyetje si ka mundësi që të jetë që një drejtësi që kemi aspiruar me pasion të jetë drejtësire, të bazohet në shkeljet e drejtave të njerëzit, të bazohet në procedura të shkelura, të bazohet në nxjerrje në prit politike nga ish lideri im, kryeministri aktual, dhe do vim aty, nuk e kisha menduar që do kishin atë padurim statistikor për t'i treguar me zell ish liderit tim politik, se ja, na e nxorën në prit e vram. Mendoja që do ishte vjeshta dhe isha i përgatitur shpirtërisht. Mirë po, zoti Peka, kur unë kam lexuar dosjen, sigurisht indikacionet e kisha të pjeshme dhe mundohesha të bëja gjithë panoramën. Dosja është bazuar në supozime. Dhe jo në fakte. Unë
Gjatë intervistës me ju jam gati t'i marrë një nga një. Të gjitha. Unë humba besimin tek SPAK. Dhe kam frikë, uroj mos ta humbas besimin të gjithë drejtësia e supozuar ere. Po e tha mirë inspektori lartë i drejtësisë, Zoti Metani, që nuk është drejtësi ere. Është një strukturë ere me të njëjtët njerëz. Pra, e tha shumë bukur. Dhe, po, unë jam larguar me familjen, me pushime, por refuzova të kthehesha në Shqipëri kur kërkua imuniteti im, sepse unë e dija që gjithë goditja ime ishte e iniciuar me orientim politik. Pse ishte e orientuar me frymëzim dhe zell politik? Unë do kursehem të quaj afera e inxeneratorve. Do kursehem për një sekond. Dhe do them, çështja e inxeneratorve u fokusua fillimisht tek Elbasani dhe tek Fieri, tek procedurat. Unë e kam deklaruar për para shqiptarve. Është e faktuar tashmë me letra, mbase para 9 muajsh nuk më pesonin për arsye të emocionit, për arsye të goditjes mediatike të paguar nga inxeneratorët, për arsye të zellit të kryeministrit për të bërë prokurorin dhe gjykatësin ndaj meje, apo për të më zhveshur nga të gjitha funksionet politike, nuk po them qeveritare, të merituara. Të gjitha këto, mua më kishin bindur që unë po vihesha përballë një goditje të organizuar, të pritshme, dhe kur të gjithë aktorët e angazhuar kundër goditjes time, që në shtator të vitit 2021, mësuan me burimet e tyre të shumta, se në finale ne e dim kush e bën vettingun, ne e dim kush merr telefon, ne e dim kush dërgon mesazhe, ne e dim kush dërgon, kush bën koordinatorin, liazonin midis X-it dhe Y-it. Kur morën vesh që në dosjen e Elbasanit dhe të Fierit, unë nuk isha pjesë, për shkak se, si që ja kam shpjeguar shqiptarve, nuk kam asnjë firmë në procedurë. Unë nuk kam marrë pjesë as në vlerësim, as në prokurim, as në përzgjedhje tek asnjë nga inxeneratorët. Dhe e thot mirë, nuk keni pas asnjë rol tek inxeneratori Thiri dhe i Elbasanit në procedurë? Zero. Asnjë firmë. Nuk është detyrë me ligj, është detyrë e autoritetit kontraktor. Dhe po të marr Elbasanin. Po mirë, si u përfshit nga SPAK ju në këtë dosin të Elbasanit dhe të Fierit të tja metaj? Nuk jam përfshirë të Elbasanit dhe Fieri në gjykimin Elbasanit dhe të Fierit. SPAK, si që e dini, sot ka një dosje me dyshime. Një dosje prej 320 faqesh që Zoti Peka ku do t'i kthejë momentit të kërkesës e imunitetit. Pra, ju po thoni se Arbena Metaj nuk po hetohet për inxeneratorët? Më falë, Arbena Metaj po i hetohet gjithë jeta përveç inxeneratorëve. Gjithë jeta. Edhe marrëdhënia ime me partnerin time me Eriolën, që kur ka nisur. Madje, me kë kam pirë kafe, me kë kam bizetuar, me kë kam ngrënë drek, me kë kam udhëtuar. Po vetëm procedura inxeneratorëve jo dhe inxeneratorët jo. Pse? Nuk jam pjesë e procedurës. Nuk jam pjesë e procedurës. Nuk e kam bërë të mos qenit pjesë e procedurës, nuk e kam bërë as nga halli, as nga qefi. Por nuk kam pas funksion të tillë që të përfshihesha në procedurë. Nuk kam qenë autoritet kontraktor. Madje, po ja u them, e kam thënë, unë në funksionet e mia zyrtare, nuk kam pas ndonjëherë mundësi as të jap leje ndërtimi, as të jap të bëj prokurim,
A u bën gati 1.1 miliard në rindërtim. 1.1 miliard dolar. Gjithë prokurimet, më falë, mos ma, jo, jo, do t'ju lutesh. Gjithë prokurimet janë bërë nga pal të treta autoritete kontraktore të vendosura me ligj dhe me vendim qeverie. Pra, nuk po jetohen për inxeneratorët, po jetohet jeta ime. Dhe dyshimet, është interesante, dyshimet në dosje, janë për e para janë për fshehje të ardhurash, e dyta janë për korrupsion, e treta për pastrim parash. Tani, mbaloj pak këtu, mbaloj pak këtu. Nuk po hetonin për inceneratorët, por për inceneratorët është hetuar dhe po hetohet Mirel Mërtiri, për të cilin ju keni thënë se keni njohje në Komisionin Hetimor Parlamentar dhe e keni mik. Tani, pyetja ime është, okej, nuk pas keni firmë, nuk keni qenë pjesë e procedurave. Pyetja ime është, duke qenë se ju nuk keni qenë pjesë e procedurave, nuk keni asnjë firmë për inceneratorin e Elbasanit dhe të Tiranës. Si shpjegohet që në dosjen e Altin Dumanit figurojnë, të spavur pra, të dorëzuar në parlament, figurojnë disa pagesa nga subjekti ITS në favor të ish bashkëshortës tuaj për rregullimin e disa apartamenteve. Pse duhet pagunin për ju, zoti Ahmedi? S'është e vërtet. Nuk të falëte që figurojnë këto pagesa? S'është e vërtet. Ju falenderoj që e bët pyetje. Praktikisht, grupi punës edhe duhet i sqaroj shqiptarët. Bëhet fjalë për 2.7 milion lek të reja, në total. 27 milion lek vjetër, po. Për një pronë të familjes time të dikushme, për rekonstruksion që ka të bëj me plakat dhe tubat e ujit, apo hidrauliket. Dhe ish gruaja ime Albina ka kontraktuar, si që kontrakton rëndom dhe ti dhe çdo shqiptar, për të rregulluar banjën, për të rregulluar dyshemen apo tubat e hidraulike, një individ, një grupune, një individ, i cili ka pasur marrëdhënie kontraktuale me ish bashkëshortën time dhe ish bashkëshortja ime s'ka asnjë lloj kontrate, asnjë lloj transaksioni me ITS-n. Në qoftë se personi në fjalë ka punuar për shumë kompani dhe mund të ketë përdorur niptin gabimisht apo me qëllim të ndonjë kompanie, kjo s'është puna e ish bashkëshortësimit. Ç'pun ka? Ka dhënë paratë për të paguar ndrimin e tubave të ujit, të kablove elektrike dhe kaq. Jemi duke folur për 2.7 milion lek të reja. Të reja, po. Pra, në një pronë e cila është e deklaruar që nga viti 2007 në Mosgabon, po, jo, 2009 që fillova të deklaroja, është gati një pronë prej 160, një sekund, po. 160 metra. Dhe, po këthem, a e njifni Mirel Mërtirin, po, e kam njofur Mirel Mërtirin, dhe duhet të sqaroj se më pyetët për para intervistës, kërë në kam njofur Mirel Mërtirin letemi në prezencë dhe nga afër, e kishte filluar punët, madje, le të verifikohet kërë ka filluar punën në firë. Aja grupi ti, apo kompanije ti, që nuk e di nga ana e logikës juridike se si mund t'i këtë kryuar entitetet. Ka pas filluar punë, se u hapë që pas kam pasur një SMS kafeje me Baftiar Zeqon. Nuk kam pirë unë kafe me Baftiar Zeqon për të ndimuar kënd. Ju s'keni pirë kafe me Baftiar Zeqon për të ndimuar kënd, por si pas hetimeve të Altin Dumanit, janë zbarur, që thonë pretendimeve të SPAK, janë zbarur disa komunikime nga telefoni juaj BlackBerry, të sekuestruara në... Po pra, po, aty po vim, më falë. Në ato komunikime ju orientoni gjithmonë si pas pretendimeve të SPAK, që shteta si Mirel Mërtiri të zhvilloj takime me krye bashkiakët e majtë. Pretendohet për
pretendra u sill thash të gjëra, i cili në fakt ka marr në të gjitha bashkitë me macat, të cilët sot nuk funksionojnë, por kjo nuk është problemi juaj. Ka marr diku ke 19 milion euro tendra. Pra të ndalemi në çiktu. A e keni ndërmjetësuar ju Mirel Mërtirin me bashkjakët e majtë të qeverisë tuaj për të ndimuar atë? Jo dhe jo, po kjo është moment shumë i rëndësishëm. Pa. Pra, praktikisht, unë e ti këtu nuk jemi për të folur për Mirel Mërtirin. Por, me që më pyede, tash e kam njofur. Po e them dhe tani, që dikur e kam... Ja, vetëm një sekundë. Tani, du të kemi një që parasysh. Kur ju më zhboni të gjithë idejnë që keni qenë pjesë e inceneratorëve, nuk keni pjesë e procedurave, e vetëmja rrugë që mgelet për t'ju lidhur sipas dosjes së SPAK me inceneratorët është njëja juaj me Mirel Mërtirin. Dhe sigurisht që qëllimi kryesor për t'ju pyetur është për inceneratorët, sepse kjo është tema. Dhe për këtë gjë ka filluar hetimi juaj. Moment që zhbohet përfshirja juaj në procedurë, pasi nuk keni qenë as pjesë, nuk keni firmë, e vetëmja linjë komunikimi ngelet njëja juaj me Mirel Mërtirin. Edhe SPAK në dosjen e saj, duke qenë se nuk ka firma dhe Arbena Mete nuk është i përfshirë në procedurë, lidhet këndi ki pagese të kënjoja juve, po këshilla që ju i këndë ndërmjetësimi që ju këni bërë disa kërë bashkakve të majtë për të apritë Mirel Mërtirin. Pra ndaj po flasim për të. Mua më dohet të bëj lidhjen tuaj, deri tani si pas SPAK me Mirel Mërtirin, i cili është pronari inceneratorësh. Po këthejemi pra tek momenti. Pa. Jo, nuk kam ndërmjetësuar me askënd, besoj që ata ish kryebashkiak, apo kryebashkiak ndoshta, që janë përmendur aty, mund t'jenë pyetur, dhe kanë përgjigjet e tyre. Absolutisht. Doni të dini si e ka fituar Firin, mund të pyesni Baftiarin, kur si e kam kërkuar. Doni të pyesni si e ka fituar Korçën, mund të pyesni Nikon, kur nuk e kam kërkuar. Niko Peleshin, për beratin e për asë kam i denfare nëse ka apo s'ka pasur punë, pra, shumë e thjeshtë, ka përfituar Mirel Mërtiri, tendra publik, nga institucionet që kanë drejtuar ju? Kur? Nuk jeni përfshirë ke procedurat e inceneratorit Elbasan Trans? Asë një herë. Dhe, pritë, se do vazhdojmë. Ka që me duhet më për... Jo, shumë interesante. Po si u akuzoka, ku jemi, në kone e Enverit apo të Vishinskit? Se të njofun ty, ti paske marë punë aty, dhe unë nuk e kam varësia të institucion, e ka një koleg tjetër, dhe unë duhet të jenë përgjegjës. Se të njofë ty. Jo. Jo, po se ti ke udhëtuar me mua. Po. Po ti mund të më kesh paguar mua hotelet. Po dhe jo, pse po dhe jo? Sepse ti kam dhënë parat, po nuk ka rëndësi. Arsyet kanë qenë familjare të mijat, pse unë nuk e kam vënë emrin tim në hotele. Se dhe s'kam qenë, dhe se kam vënë emrin tim, dhe kam kërkuar që të mos krijoja përplasje në familjen time të dikushme. Se ndryshme për pagesën me që masolle, i ka paguar hotelin apo jo? Unë i kam paguar Mirel Mërtirit, unë Klodian Zodën e kam deklaruar, e kam njofur në distancë. E qartë. Nuk e kam pasur. E qartë. As mik, as shok, as shok banke, as shok klase, as shok pune, nuk e kam pasur, as njerë. Në distancë, në distancë. Mirelin po, e kam pasur shok. Dhe historia midis me e dhe ti, është histori e vërtetësis, se si ndahet miqësia nga interesi publik. Nuk gjykoj dot unë kënd nëse i ka bërë gjërat mirë ose i ka bërë gjërat keqë. Nuk e gjykoj dot. Nuk e gjykoj. Për kundrazi, unë kam mendim tani, do t'ja u them, ndoshta më vonë, ndoshta direkt, se qa ka ndodhë me atë djalin, me Mirel Mërtirin. Mendimi im. Por, të qenit mik, të qenit shok, nuk do të thotë që me që ai punon aty me institucionet e tjera, ti mbake përgjegjësi se qëfar ndodhë me ato punë publike dhe qëfar ndodhë me atë njeri, e para. E dyta, që shumë e rëndësishme, ka një letër, ka shumë letra, po i referohen një letre, që ka të bëj
me inceneratorin e Tiranës. Në 2016. Në 2016. Do vi aty. Jo, një sekundë, do vim, do kthemi, por ta lidhim gjërat. Ti lidhim gjërat. Të kërkoj ndjes, zoti Peka, me që e drejta juaj. Me që kemi debatuar kaq kohë, do vish një intervistë, zot vin intervistë, do vish dua, në fund dua. Ta e zauroj. Se dhe mendimet kanë nevojë për rrjedhën e tyre. Pra, un për t'ja thënë shqiptarëve në gjuhë të thjeshtë, kam refuzuar një mik me letra. Kam refuzuar një mik me letra, sipas me që ky është miku dhe e kam refuzuar me letra. Pse? Kam shkruar interesin publik tek inceneratori Tiranës, kam thënë: "Jo, se nuk i plotëson kushtet." Jo, se nuk i plotëson kushtet. E kam refuzuar pra. Me që ndërtohet kjo konspiracioni e njef. E di çfarë ndodh, zoti Peka, po të them një gjë, jam në kontakt me shumë diplomat në Shqipëri. Bubron, po e përdor fjalën me... Po? Sigurisht. Sigurisht. Bubron një grup i drejtuar nga qendra e Tiranës, nga të dyja qendrat e Tiranës, shkojnë për ambasadë dhe thonë: "Ka qenë ide e ti." Kush janë të dy qendrat e Tiranës për publikun? Do t'a shpjegoj, do vi. Do vi, nuk i shmangem emrave unë. Unë nuk kam punë me biznesmenet. S'kam punë me biznesmenet. Por duke qenë se e niset këtë pjesë, kush janë dy qendrat e Tiranës dhe vazhdojmë pastaj se çfarë thon. Po do vim, për të dëgjuar çfarë thon, se është më e rëndësishme çfarë thon, se do të lidhim se kush janë. Dhe po ka qenë ide e tij, ai e ka pas ide. Po shumë i sinqert me shqiptarët, nuk ka qenë ideja ime, se unë nuk i njoh mbetjet. Dhe sot e kësaj dite nuk i njoh. Unë njoh shifrat, numrat, kam njohur fiskun, e njoh shumë mirë, shumë më mirë se shumë të tjerë. Po edhe sikur ta kisha idenun. Mba kam unë përgjegjësi për menaxhimin e ides? Ta zëm se e kisha iden. Do me thënë, i shkojnë ambasadave, i shkojnë i Biardis, Bergjit, edhe i thonë: "Shiko se aji e ka pas këtë ide." Hej, dakord, edhe sikur ta kisha. Nuk e kam pas të dashur miq. Se nuk e njoh atë sektor. Nuk e njoh. Po, edhe sikur ta kisha si ide, unë mbaj përgjegjësi për menaxhimin e ides? Pra, në qoftë se kemi iden për të bërë një ekopark në Durrës, unë mbaj përgjegjësi për iden e se si u menaxhua ideja e ekoparkut? Nga ideja ke menaxhimi, duhet i lidhi procedura, shkresa dhe vullneti politiko-administrativ. Po e lidhi vullneti politiko-administrativ mua me idenë, edhe sikur ta kishe. Edhe sikur ta kishe. Unë nuk e gjykoj dot, madje besoj që të bësh inqenerator është gjë e mirë. Debati mund të ishte duhet inqenerator ose s'duhet inqenerator. Ky është një debat politiko-strategjik në një sektor. Këto janë ide. Nuk ka qenë ideja ime, po dhe sikur të ka qenë ideja ime, është perverse që shkojnë për ambasadë e thonë: "Është ideti firmat menaxhimi." Është dinjitoze të vësh firme përgjegjësi? Është dinjitoze të bësh administrim dinjitoz transparent? Është dinjitoze të kesh ide? Pastaj të shtrëmbërosh të gjitha këto, shkon nga perversiteti ekstrem në korrupsion. Dhe po të them pra, dua t'ja u kujtoj shqiptarëve, kam filluar të refuzoj inqeneratorin e Tiranës në vitin 2016. I ftoj të gjithë ata që duan të investigojnë, se tashi investigimi i dashur Peka ka shkuar ke pllakat e banjës e Erionës, ke pllakat e shtëpisë së Albinës, tek sa është shitur metri katror edhe sa është bler metri katror. Pra, këtu ka shkuar spaku. Robespierrizmi politik ka shkuar tek laminatet e guzhinës së familjes së Eriolës në Lalz dhe është pyetur zdruktari nga Elbasani
dy herë, në mos tre, pse s'marri më vesh. Pra deri këtu ka shkuar. Kjo është drejtësire. Ndërkohë që nuk merr me procedurat. Nuk merr me procedurat. Pse i shmangin procedurat? Pse i shmangin procedurat sipas jush? Po që se do bëhet. E sfidoj. Po që se do bëhet një hetim i vërtet i inceneratorit e Tiranës, shqiptarët nuk do habitin, por do lahtarisen se deri ku do shkoj. Po sigurisht që Spaku nuk e bën këtë. Po mirë, unë thash follow the money. A thash follow the money? Po. Unë isha i akuzuar nga opinioni publik, pra në populizmin penal shqiptar, unë përgoditesha me gur nga dritaret e Top Channel, apo nga të gjitha mediat e paguara nga inceneratorët. Mercenar, vullnetar, të paguar, të sponsorizuar, të gjithë. Dhe mënë, unë abitem se si të dalesh në për letra që je paguar nga inceneratorët dhe dalesh të bësh si kur po lufton korupcionin, është shmënduri. Me gjitha të, ky është një diskutim dhe një kapitull dhe një kapitull tjetër. Pra, po të jetohet Tirana, shqiptarët nuk do të habiten, por do llaktarisen. Do shkoj shumë lart. Sa lart? Dhe lart në maksimum. Cila është arsye po ja u them tani? Kur thash follow the money, më fal. Një sekond, do vim. Ju thoni përveç kujtarit të bashkisë edhe kryeministrit? Do vim tek të gjitha. Do vim tek të gjitha. Tek të gjithë ata që kanë inspiruar politikisht goditjen për kokë turku. Më pyete pse ka nisur përplasja. Po. Po mirë. Përplasja ka nisur, do vim ke Tirana pasaj. Patjetër. Se nuk dua as ti të harosh, as unë të haroj. Nuk harroj sepse kam ardhur. Po. Nuk harroj. Goditja ndaj meje ka filluar herët. Unë kam pas përplasjet e mia, siç kam pasur edhe ditët e mira e mia të mira me kryeministrin. Përplasje disa serioze, disa profesionale, disa politike. Ai saç kuptohet, e lejon të qenit i sjellshëm, të qenit rigoroz dhe të qenit besim plot në ato që bën apo në ato që thua. Mund ta them unë perceptimin se pse kanë filluar përplasjet? Patjetër, mund ta thuash. Dhe pastaj ju e sqaroni. Po perceptim do thuaj gjithsesi. Perceptim sepse unë fakt nuk kam. Perceptimi është që refuzimi juaj për inceneratorin e Tiranës ka të bëjë me faktin se aty u fut në lojë edhe në përmjet kryetarit Veliaj, Ben Blushi, dhe në atë kohë drejtues i Top Channel, dhe Arben Ametaj u la jashtë. Dhe perceptimi i tyre, i këtyre dy qenëve të Tiranës, në për ambasade që të një uport dhe në për media, është që Arben Ametaj, kur u preashtua nga Tirana, sepse aty tashmë hyë një tjetër, Ben Blushi dhe Top Channel, Veliaj dhe Rama vetë, dosin e inceneratorve, e dërzoj tek Ilir Meta. Kjo është arsyeja që dy qendrat e Tiranës, të cilat unë i kam parasysh se për kë e keni fjalën dhe ju duhet të thoni vetë pak më vonë, shprehnin jo vetëm nëpër ambasada, por edhe nëpër media. Pra, ju kishit interes edhe për shkak të miqësisë tek Elbasani dhe Fieri, dhe kur u lat jashtë ke Tirana do zëvendësuat me Ben Blushin, Top Channel dhe Erën Veliajt, ju doset e shkelës së procedurave e dërzuat tek Ilir Meta. Teoria e konspiracionit që unë kam dorëzuar dosjen të Ilir Meta dhe të ambasada amerikane është furnizuar nga Erjon Veliaj, Belinda Balluku, dhe unë nuk e besoj që Edi Rama e ka besuar, se është më i zgjuar se kaq. Më i zgjuar se kaq. Këtë histori e ka besuar Lefter Koka dhe Mirel Bërtiri. Dosja dihet publikisht ka qenë pjesë e hetimit të KLSH-s. Por, kjo u përdor si justifikim për të gjetur kokën e turkut. Koka e turkut cila ishte? Ishte një njeri që ishte mik, që ka pranuar që ka qenë mik me Mirel Mërtirin. Po mirë, po kjo s'ka marrë pjesë në procedura. Po mirë, po kjo s'ka firmosur. A që na duhet se s'ka firmosur? Ne do të ndërtojmë goditjen ndaj këtij njeriu dal nga dal, në mënyrë që nxjerrja në prit politike të kthehet në vrasje juridike. Dhe cilat janë hapat?
filloi gjithë tymnaja, jo po ka dëndosjen, jo po s'ka dëndosjen. Unë nuk e mora seriosisht momentin e parë kur e dëgjova. Miqtë mi, ish miqtë mi, mundoheshin në tryezat ta thoshin kështu si me keqardhje. Po si ka mundësi që ky Ben Ahmeda ja dha dosjen Ilir Metës dhe ambasadës amerikane? Do me thënë, si kur i vinte keq për mua, si hata habitur, një kultivim i një konspiracionit të gjatë, unë nuk e besoj që e drama e ka besuar këtë. Po e drama e ka përdorur këtë. Kundër me, për të gjetur një njeri që si pas ti t'i vëjt tapë. Çështjes të inceneratorëve. Po pse ti vendoset tapë me ju që s'ishit pjesë e procedurave, kur mund t'ja vendoset tapë me Erjon Velijajn, Ballukun ose dikë tjetër, edhe Damian Gjiknuajn që ka qenë pjesë e procedurave? Kjo është pyetje edhe për ju. Po. Cila është arsyeja? Nuk e njoh unë Edi Ramën. Shumë mirë. Unë e njoh shumë mirë Edi Ramën. Kjo është cila është? Po. Sepse procedurat përfshin dhe ato dha ekspresion interes hetoheshin procedurat? Pra, procedurat i përfshin të gjithë. Procedurat i përfshin të gjithë. Çfarë duhet të them? A ka vendime për bonuset? Ka vendime për bonuset. Dakord? Unë nga personat që ti përmende jam i vetmi që s'kam firmosur në procedurë. Nuk kam bërë as prokurim, s'kam qenë as autoritet kontraktor. Të gjithë në një moment apo në një tjetër, më fal, mos të të lutem, do vi. Ne mos gaboj, ju po thoni. Duke qenë se duhet bër patjetër një kokë turku për inceneratorët, sepse zhurma, hetimi, abuzimi ishte i madh. Zoti Rama bori sikur e besonte alibin e Rëndeliet, Belinda Ballukut, por nuk e besonte se është më i zgjuar se kaq. Por i duhet një kokë turku. Patjetër. Ky kokë turku duhet të ishte dikush që është jashtë procedurës, që s'ka lidhje me këtë. Sepse po ti jetë në procedurë, sepse po ti jetë në procedurë, shkon tek të gjithë. Po ti jetë në procedurë, po ti ishte një pjesë e procedurës, po të zbërthehet një nga nyjet e procedurës, praktikisht nuk ka më puzzle për inceneratorin e Tiranës. Nuk ka më puzzle. Do të shkojmë në pak publicitet dhe kthehemi pas pak.
tham që do kthehemi te Tirana. Tani do kthehemi. Pra, ç'a ndodhi? Në shkurt të 2022-shit, gjithë histeria e kësaj teorie të konspiracionit, duke e konturuar dhe me elemente të tjerë për plasje, praktikisht solli në atë që unë isha i bindur, që praktikisht marrëdhënia ime me kryeministrin kishte mbaruar. Dhe ai mund edhe ta mohoj këtë gjë. Por përpara Zotit, kjo është e vërtet. I kam kërkuar të largohem në shkurt të 22-shit. Jam mulur përballë dhe i kam thënë, marrëdhënia jonë është përmbysur. Unë këtu nuk jam për asgjë tjetër. Të gjithë e dinë, dhe të gjithë e dinë në Partinë Socialiste, që unë nuk kam aspiruar as të bëjmë sekretar i përgjithshëm, as kryetar grupi, as të kthesha ministër, as të bëhesha kryetar bashkie, nuk kam aspiruar. Unë tash jam këtu për besimin që kam pas ke marrëdhënia që kemi pasur bashkë. Kjo marrëdhënie është përmbysur. Për të mos krijuar probleme politike me dorëheqje dhe me më lërë të largohen. Në mënyrën që ka që nuk përballet, jo po nuk është e vërtet, jo po s'është e vërtet, cila ishte arsyeja? Të cilën për hir të së vërtetës e kam bashkuar si puzzle pak më vonë. Ishte 24 koriku. Të bënte atë show për të më shkarkuar gjysmë ore pasi Ilir Meta ka lënë presidencën dhe Bajram Begaj është inauguruar si president. Cila ishte urgjenca? Urgjenca ishte sepse Edi Rama kishte dhënë një urdhër që asnjë ministër, asnjë zyrtar i lartë i Partisë Socialiste të mos shoqëroj me pronarin e News 24 Irfan Hysen Veliu. Dhe indicia dhe argumenti sipas dy qendrave të Tiranës ishte se ju menjëherë pas betimit e Bajram Begajit po drekonit me Irfan Hysen Veliu. Dhe mali Zotit Rama është dërguar një foto nga dreka ku ju ishit. Ja, nuk është tamam kështu. Mos e shkëputemi nga gjëra. Arsye e Ramës, sipas ti. Më fal. Qarkullon një po e quaj gjysëm thashe them gjysëm të vërtet që marrëdhënia ime me Irfan Hysen Veliu mund të ketë qenë një nga arsyet që unë jam larguar. Po të ishte kjo, do ishte po kaq perverse dhe fëminore. Po të ishte kjo. Do preferoja të ngelej tek perversia se sa tek kjo fëminorja. Dhe arsyeja ishte simbolike për t'i treguar me demek shqiptarëve që po largoi njeriu në Ilir Metës. Unë Ilir Meta nuk kemi qenë ndonjëherë njerëz e njëri tjetrit. Edi Rama dhe edhe Ilir Meta kanë qenë të njëri tjetrit. Unë kam qenë i Partisë Socialiste. Unë. Mund të më quash të Naos, mund të më quash dikur disa kote Edi Ramës, po kam qenë i Partisë Socialiste dhe unë nuk kam pas ndonjëherë marrëdhënie e kualiteti apo varësie e vasaliteti me Ilir Meta. Jo. Asnjëherë. Ishte simbolik. Dhe atë natë është thënë një fjali kur është mbledhur ish sekretari përgjithshëm. By the way, Damian Gjiknuri, një nga arsyet pse nuk është sekretari përgjithshëm, është se i ka thënë Edi Ramës, sigurisht Damiani dhe mund ta mohoj, po punë të tij, i ka raportet me të vërtetën vet, nuk i ka me mua. Se i ka thënë që ajo që po ndodh me Arben Ahmetajn, së pari është shkelje procedurale nga anë e SPAK-ut, së dyti është e gabuar. Kjo është arsye pse ka ikur nga sekretari përgjithshëm, po s'duhet të kërcej deg më deg. Atanat ka qenë sekretari përgjithshëm, më fal, ka ikur sepse një sekond. Me Ramës do t'i duhet një kokë turku për me Goni Gale dhe t'ishtë i sigur që para vetës Damiani nuk është asgjë. Zoti Peka, ne mund të kthehemi tek me Goni Gali nëse do të duash, po nëse do ta di pse ka ikur Damiani. Po dua që të lidh gjërat pse është politike. Sepse një moment. Një lloj si ju që kanë deklaruar te kolegu Fevziu që nuk e kisha unë fuqinë të firmos 17 prit 17 VKM brenda ditës.
çfarë e ju e bën qarqe këtë fuqi ka vetëm kryeministri. Edhe Damian Gjiktnuri ka deklaruar për çështje me Gonigal që unë kam takuar me Gonigal pas takimit të tij me kryeministrin. Pra në një farë forme i ka bërë sfidë. Prandaj Damian Gjiktnuri për këtë punë postuar do të jetë koka tukur për me Gonigal. Unë do të hesht apo do të mbrohet, si që po mbronje të vërtetën tuaj, këto nuk e di. Por këtu do të jemi. Nuk dua të flasim për Damian Gjiktnurin per se dhe për gjërat e tij, unë respektoj Damianin në shumë kënde. Ajo që desha të vazhdoja të thoshja ishte që unë atë ditë kur jam shkarkuar në 24 korik të 22-shit u fol sikur përpara se të vinim në inaugurim një gati 7-8 antar kabineti ndaluan për kafe tek Rogneri dhe aty rastësisht unë kam takuar Irfanin, jam çuar dhe e kam përqafuar. Dhe gjysmë thashë themi, gjysmë e vërteta, thotë që një nga ministret aspirante e madhe ka bërë foto dhe e ka dërguar kryeministrit. Bedin e babu. Shiko, I don't know, nuk e di. Por e vërteta që ndryshe ishte e përgatitur, sepse unë e pash komplet komplet atmosferën politike, rrethmeje dhe shoqërore, miqësore dhe administrative. Dhe kjo ishte arsye pse i kam kërkuar të largohesha kryeministrit. A e kupton që në qershor u bë kongres i PS-s në qershor të 22-shit. Temat ishin rindërtimi dhe midis të tjerave, rindërtimi dhe pandemia. Unë isha njeriu i parë që kam menaxhuar rindërtimin dhe një nga dy njerëz që kam menaxhuar pandeminë. Flamuj që fituan në zgjedhjet e 21-shit. Me qëllim nuk u lejova të flisja. Flamuj që u përdorën për të vjedhur zgjedhjet e 21-shit. Tu kemi këndvështrim të ndryshëm, po mos përdorim. Ktu bëjmë sa dush debat, nuk është ky thelbi. Unë mendoj që ti e gabim, por mund të kesh ndonjëherë të drejtë nëse do sjellësh fakte. Puna është e faktet. Pra, nuk u lejova të flisja. Nuk u lejova. Unë e kuptoja shumë mirë. Domethënë, unë i mençur i dynjas nuk jam. Po budalla nuk jam. Dhe praktikisht, me ish miq të mi, kam folur i kam thënë dua të largohem pa i dëmtuar kënd, sepse për mua historia këtu brenda ka mbaruar. Ai nuk më la të largohesha për ta bërë simbolike shkarkimin tim dhe ka ardhur kërcënimi i parë në mbledhje të kryesisë. Po si? Në 24 korik është thënë që unë largohesha se kam prishur unitetin, kam dëmtuar unitetin e Partisë Socialiste. Është qesharake, një njeri që s'ka asnjë ambicie. Dhe si kishe dëmtuar këtë unitet? A, besoj që me ndonjë batut do ju përgjigjet kryeministri ndonjëherë kur ta pyesni. Do bëj batutën e radhës të dardhave dhe të mollëve dhe të pjeshkëve që vërtiten aty. Dhe në mbledhjet e kryesisë ta i kërkoj ndjes shqiptarëve, zonjave, nënave, motrave, po edhe të gjithë qytetarëve, ka përdorë shprejnë do shkojnë në të sëmës a i që prish unitetin e partisë. Pra, kërcenimi parë. Kam qenë në dilemë, njerëzit që më njofin e din që shpesh jam dhe impulsiv. Kam qenë në dilemë shumë të madhe, por që në 24 atë ditë, kur po e dëgjoja, vendosa mos të flisja. Mendova që mosha ime gati për 55 vjeç. Nuk duhet të jetë më impulsiv. Dhe mësoj që kam bërë mirë sepse do kisha thënë gjëra që në qetësi të plot nuk do t'ia falja vetes për humbje etike. Unë do veja në të sëmës të më falin edhe një herë të gjithë shqiptarët. Dhe ky do më çonte mua në të sëmës. Le të bëj batuta sa të doj, le të qeverisi madje edhe me batuta. Në vazhdim, siç ju thash, u morë vesh që unë isha pjesë e dosjes Elbasanit dhe e dosjes Fierit. Dhe u sajua pjesa e mercenarit, i është dhënë dosja mercenarit tek sofra e Ariut, atë dosje e ka pasur dikur ndoshta, nuk i binë qafë. Mireli ja ka dhënë Blushit, ndoshta Blushi ja ka dhënë Ramës, ndoshta Ramës i ka humbur dhe e ka gjetur Adriatic Doçi.
mercenari. Lidhje shumë interesante. By the way, pyeteni drejtorin e ujësillësit të Tiranës, ja rova emrin, që është sot, Kacidhja, çfarë e lidh Dreka dhe Darka me Adriatic Doçin? Mos ndoshta përgatitje, goditje ndaj prokurorëve? Çfarë e lidh Darka para një javë gjysmë, dy javësh? Çfarë e lidh? Çfarë e lidh ushtrisin e Tiranës me Adriatic Doçin? Apo ajo që e lidh me Adriatic Doçin me oligarkët tek resorti vilave në Tiranë, Rolling Hills? Në Rolling Hills. Çfarë e lidh? Po kush Adriatic Doçi për të diskutuar nga unë, se është përdorur si instrument i paguar, por po bëj lidhjet. Dhe me një filloi Top Channel. Top Channel e filloi goditjen gjatë periudhës që kishte gjyqi në gjykatën e lartë. Për pronësin. Për pronësin. Kjo është një kapitull tjetër që ndoshta do të takohemi sërish dhe do flasim edhe për këto. Do të takohemi. Po. E mbajtë 3 muaj. E kupton që vuri reklam në Big Brother. Fëmia im i madh ka kaluar një periudhë shumë të gjatë në depresion. U llaktaris me 20 shoqe kur e pa. Korrupsioni im, cili ishte korrupsioni im? Do vim vetë korrupsioni im. 3 muaj nuk ka mbajtur luftën e Kosovës ai televizion. 3 muaj nuk ka mbajtur luftën e Ukrainës ai televizion. Më mbajti mua. Në njërën anë më thoshin shiko, po se ai ka qenë armiku jo. Unë, historikisht, kam qenë mik i ish pronarit. Madje, periudhën që fatkeqësi shumë bjetën, po diskutonim edhe të hynim bashkë dikur në biznes, në 2007, kur unë isha jashtë çdo lloj strukture politike e qeveritare. Pra, s'kam qenë një armik i Top Channel. Por, u përdor Top Channel. Por keni qenë kundër instalatorit Tiranës. Kur, sigurisht, kjo është dhe një nga arsyet, po s'është vetëm kjo arsye. Oh. Dhe Top Channel është i frymëzuar politikisht për të goditur. Më vjen shumë keq se është një televizion dinjitoz kombëtar dhe me atë humbi dinjitetin. Po ka rëndësi. Nga kush? Nga Edi Rama pra. Tash pse pyet, pse bën po politikisht nga Edi Rama? Ti mendon se unë i pshem? Ti mendon se vazhdimi kërcen? Mos pyes disa herë, ti mund ta thuash me çem fillim. Po, nga Edi Rama. Ja pra, po ta them, po. Nga Edi Rama. Po pse ti mendon se unë kam frikë? Fakti që në intervistë dërkojnë që nuk keni frikë. Fakti që jeni i vetmi i zyrtar i lartë i PS-s, që është në hetim dhe i sulmuar dhe po përballet dhe nuk po thot roj partia, kjo tregon që s'ka frikë. Këtë gjë e keni treguar, dakor? Partia të roj. Se partia është gjë tjetër. Kur ta kuptojnë shqiptarët që partia është gjë tjetër dhe drama është gjë tjetër, mbase do jetë vonë për partinë, po ndoshta edhe për demokracinë, po kjo është një çështje tjetër. Ajo që po them po e frymëzuar ka bërë takim X-i dhe kryeministri për këtë çështje. Kam bërë takim 2 ditë përpara. Por dikush mund thot, po këto i thot Benametaj. Po mbase i sajon Benametaj. Po un po i referohem faktit. 3 muaj Top Channel, një institucion dinjitoz, kthehet në përdorus instrument, në përdorim instrumental nga politika dhe nga inceneratorët, dhe kjo është histori shumë e vjetër. Është bërë top story për Ditmir Bushatin. E kam pranu vetë. Ja u ka kërkuar e drama. Le të thot me batuta e drama Dardat dhe Pjeshkët. Le të thot, sa të doj. Është bërë për Fatmir Xhafën, ja ka kërkuar e drama. Është bërë për Niko Peleshin, ja ka kërkuar e drama. Këtë e din të gjithë, e kanë pranuar vetë. E kanë pranuar, por nuk është ky prap thelbi, unë e dija këtë që po e kërkoj, mos kisha ndonjë çudi. Dhe i kam dërguar haber me një mikun e tij shumë të ngushtë. E kam thënë, ej, stop. Unë e kuptoj shumë mirë që nuk do të jem pjesë e qeverisë tënde. Dakord. Baron. E kuptoj shumë mirë që në mbledhjet kryesisë më shkarkove nga Vlora, kërcënove. Tani po bllokon derën e shtëpisë time. Praktikisht je ke zënë derën e shtëpisë time. Stop.
Și punën, nuk kam asgjë, du të iki në punën time. Kam dërguar këtë haber. Koka turkut, dëshira për kokë turku. Dhe urrejtja se ndoshta, unë jam një format tjetër, ndoshta. E bëri të shkonte deri aty dhe kemi dy momente. Kam dalë në intervistë tek Sevziu. Opinioni. Dhe nuk po hyn në materinë e emisionit. Po një ish miku im ka thënë, "Ky Benameda është budalla me shumë shkollë. Si ka mundësi ky doli kundër kryeministrit?" Ish miku i vore, ka vdekur apo nuk e keni më mik? Jo, nuk e konsideroj më mik. Besoj që do t'ja dëgjoni zërin. Është budalla me shumë shkollë. Se unë i kisha bërë kashilli kryeministrit. Nuk është e vërtet që unë i bëra kashilli kryeministrit. Unë dola thashtë e vërtetën time. Dhe kryeministri nuk mund të provokon të her pasere media për ta pyetur për mua, sepse deshte të thoshte diçka që të orienton të spakun nën tryez dhe drejt për së drejti. Dhe në një moment del dhe thot, unë nuk bëj gjukacin, unë po të bëja gjukacin dhe prokurorin, ati punë e ti do ishte më keq akoma. Dhe puna ime do ishte më keq akoma, çfarë? Që kam fjetur në një shtrat me gruan time sot, që s'pas kam paguar dhomën e hotelit, po e pas kam paguar kesh. Për këtë do ta kisha më keq. Apo që nuk kam firmosur në procedurë, për çfarë ta kisha më keq? Apo që nuk më do, për çfarë ta kisha më keq? Apo që do kokë turku, për çfarë ta kisha më keq? Si më keq? Në burg, i vdekur, i sërgjynosur, i larguar, i aratisur, si më keq? Si më keq? Po shqiptarët nuk e investigojnë. Kur them shqiptarët, më falë. Nuk them shqiptarë, them më fal, zoti Peka, mos më ndërpret, sepse po vi në një moment shumë të rëndësishëm. Pra, jurnalistët nuk e ndjekin gazetarët, thonë, "Ore, sa më keq? Por çfarë më keq? Do varen në litar, do ta vrisnin, do ta fusin në burg. Por çfarë e kishte llafin kryeministri?" Jeni kërcënuar? Unë jam kërcënuar 3 herë nga njerëz të panjohur. Njëherë në telefon, nga burgu. E në marrë telefon nga burgu? Po, dhe dy herë drejt për së drejti. Qeni sinqert, kur kërcënimi kaloi ke gruaja që mbante fëmijën tim me fëmijën tim tek liçeni, nuk e lash më të më ikte si me demek trimi madhon, se shkoj tek fëmija. Herë fundit ka qenë tek rrethi tek liçeni, tek aty ku kisha shpinë me qira. Por, kanë qenë kërcënime të frymëzuara politikisht. Tani të thot kryeministri do vejnë të sëmës, pasaj të dalit të thot që shiko se po të isha unë gjukatës të prokurori do ishte më keqë, sigurisht që kush do vitë më kërcenoj mua? Për qëfar do më kërcenoj në mua? Zotja Medej, ka një moment shumë të rëndësishëm. Këte e kam darë me shumë shërbime. Dhe shumë delikat. Më falë. E keni darë me shumë shërbime. E kam darë me shumë shërbime. Pytja im është, qëfar di Arben Ahmetaj dhe pse Edi Rama ka frikë nga ato që Arben Ahmetaj di për dej sa shkon të këto lojë kërcenimesh? Kjo është pytja që do të punë të gjithë kush. Ore, qëfar di një ju për këtë njëri që ajë detyrohet të ju shantazhoj, ka telefonata nga burgu thoni, ka dy kërcënime fizike, për qëfar? Se vetëm për hakmare për qëfar? Se kjo nuk e beson njëri hakmare pse u përqafuat mirë fanin. Qëfar din ju për të njëri që kjo pas ka shkuar diri këtu? Edhe në fakt, për qenë korekt, dhe shkojmë në pak publicitet dhe kthehemi pas pak.
Jemi në këtyra t'i kujlam. Qëfar dini ju për Edi Ramin që këtë njërin dihet i kërcenuar nda jush, i cilë dëtyrot ju shantazhoj që ju të mosklist? Po këthem të këpika e inqeneratorit e Tiranës, e shumë po. E rëndësishme. Në atë intervist, kam thënë, follow the money. Sot, unë kam një besim shumë të palëkundur se në raport me inqeneratorin e Tiranës, Mirel Mërtiri është viktim. Është viktim. Mirel Mërtiri, falë. Ja, 130 milion euro deri sot paguar nga prej inqeneratorin e Tiranës për një inqenerator që nuk ekziston. Dhe ky është pronari, si që ka viktim. Zoti Peka, unë kam besimin e konsoliduar që Mirel Mërtiri nuk është më pronari e Tiranës. Ja kanë marrë. Kush? E kanë surgjynosur për t'ja marrë. E kanë sy... Po të bëj një pyetje, po jo bëj të gjithë gazetarëve investigativ që rinë para spakut aty dhe presin mos bjerë ndo një lajmë. Pse një biznesmen shqiptaro zviceran ka 20% të inqeneratorit e Tiranës? Kush është kënë biznesmen? Besim Hoxha. I ka me letra 20%? Me letra. Po, kompania ti. Qëfar ka bërë kjo kompani, si i ka marrë këto, qëfar ka paguar, dhe qëfar lidhje është ka qeveritare dhe biznesi në Shqipëri? E para, e dyta, kush qëndron? Unë këtë e me dëgjë për e të parë, me qëfar me e këtë kënjë? Falë, po të investigoni, nuk e flet njeri. Ka ndo një arsye pëse se flet njeri këtë në media? Ka ndo një arsye? Në mund të mos e din. Pa, ju postoni me letra? Përveç nga qa kam lexuar unë, të gjitha këto i kam lexuar nga Elbi Fundo. Përveç Elbi Fundos, asnjë njeri nuk e ka përmendur këtë. Se kam përmendur Top Channel-i që praktikisht... Mos prit ta përmend. Mirë, më dakord. Flasim për fakt. Pra, po, okay. Çfarë është ky biznesmen? Çfarë lidhje ka në Shqipëri? Çfarë biznesi ka bërë në Shqipëri? Me kë ka qenë i lidhur? Me kë ka bërë transaksione? Kush e ka ndihmuar të marrë armën? Çfarë ka bërë me armën? Çfarë ka bërë me mallin e armës? Çfarë si e ka si është gjendur ky 40% i inqeneratorit Tiranës? Që do mësoni shumë. Se është kompania që ka lidhje me garancinë në Dubai, si pas letrave që kanë zirë Kliqi. Po. Tani, unë u abita kur i lexova letrat e Kliqit, edhe fillova po bëja puzzle-in. Kush qëndron brapa këtij njeriu? Këto janë arsye pse unë mund të jem kërcënuar dhe do vazhdoj të kërcënohem dhe pas kësaj interviste. Po, buri njerë vdes, kur thonë tek ai film i vikingëve everyone must die, të gjithë do vdesin. 20%? Pra, një sekond, kush e ka 20%? Po 20% në parajsën fiskale, kush e ka? Kush e ka? Kush e ka? Kur them që është viktim Mirel Mërtiri, Mirel Mërtiri e kanë zhdukur nga Shqipëria këta. E kanë zhdukur, këta që janë mbrapa këtyre e kanë zhdukur. Po të them unë, pse? Për t'i marë biznesin. Dhe ja kanë marë, po të them. Pse? Se tek intervista më bëri përshtypje një gjë e Mërtirit. Ju referua për mua. Me të drejtë. Konceptit të pronarit faktik. Është akuzën ndaj ti. Po mirë. Erion Velia a ka urdhëruar inqeneratorin e Tiranës, Lëndfillin e Tiranës që XY kompanisë s'duhet të zë emra kompanisë në gojë, mos të paguaj? Po. A nuk është kjo veprim i një pronari faktik? I një pronari faktik? A nuk është kjo? Pse dy standarde? Pse dy standarde gjithandej? Pse dy standarde me Arben Ahmedajn për 3 muaj kërkohet urdhër aresti? Pse? Cila është arsyeja? Cila ishte rrezikshmëria që paraqisja unë? Pse Trumpi, Chiracu, Sarkozy, Beqja, Olta Gjaxhka, X-Y, të gjithë, më falë, këta hetohen në liri. Dhe kështu duhet të jetë, duhet të jetojnë në liri. Unë nuk i uroj burgun as armiqve të mi që më kanë hyrë në shtëpi sot. Nuk i uroj.
Dhe kështu duhet jetë. Sepse është koncept feudal mesjetar. Më falni, jo nuk do ndaloj. Të lutem se jemi në një gjë shumë do kthehemi, jemi në gjë shumë të rëndësishme. Pra këta jetojnë në liri dhe ashtu duhet të jetojnë. Se meritojnë dhe respekt njerëz që janë njerëz publik. Dhe kur gjykata të vendosi që dyshoj shumë sepse është përmbysur sistemi në Shqipëri i drejtësisë. Sot në vend që prokuroria të kishte siklet nga gjykata, se gjyqtari është gjyqtar, sot gjyqtari është në presion të spakut. Presion të spakut. Do me thënë, të kështja buka besoj do flasim. Do flasim, do vratë. Është shumë interesante, por rrim këtë Tirana. Ku janë 60 milionët? Pse nuk jetojnë 60 milionët? Është kjo histori. Shkojnë këta Ulantusha, shkojnë Gjynath. Kam pasur dhe kam respekt për atë djalin. Djalë punëtor dhe dinjitoz. Nuk e di, nuk hy unë në gjërat e firmave, se nuk e di se që ka firmos e që s'ka firmos, po... Të janë qesharake, ku janë 60 milionët? Pse nuk ka përgjigje? Pse s'ka përgjigje ku janë 60 milionët? Dakord, a ka investuar, si që ju referua ideali, a janë investuar aty letra tonë 30, a i tha 60, po nuk hy unë aty debati fare. Ku janë parat e tjera? Ku janë? Kush televizioni ka marë? Për qëfar i ka marë? Për qëfar fushate i ka përdorur? Ku janë si logari? Ku janë? Do me thënë, në qofë se i bie trotull, pra po të hetohet Tirana, del e vërteta. Pse i bie trotull? Cila është arsye që i bie trotull? Cila, më falë, Zoti Peka, nuk e o bëj juve, e o bëj gjithë atyre që investigojnë, që marim foto të para tre viteve të mija me karoc, edhe i nxjerrin Bena Metaj me karoc, po shijon. By the way, që të sqaroj shqiptarët, duke filluar që nga janari, unë jetoj, aty ku jetoj, në një shtëpi pronësi të bashkisë të aty qyteti. Kështu që këtë gallatën si 007-a që e bëni që jeton një vilë, jeton aty, jeton në luks, jetoj, sfidoj të verifikosh. Aty në atë vend që jetoj, jetoj zyrtarisht, dhe jetoj në një shtëpi pronë e bashkisë të atij qyteti. Është e verifikuar me letra. Jeton pra, në pronë e bashkisë të qytetit, ndërkohë që Altin Dumani ka bërë kërkesë Mark Zuckerbergut për Facebook-un tuaj, dhe sipas ka bërë kërkesë bashkisë së këtij qyteti për ju. Këtë di se është e vërtetë, besoj. Nuk besoj se, shikoj, nuk besoj se Robespierrizmi do shkonte deri aty sa ti kërkonte sa ti kërkonte Facebookut kush ky përdoruse bllokoi këtë përdoruse etj etj. Nuk besoj që edhe të qeni të Robespierre i antirevolucionit, siç është sot Spaku, Robespierre i antirevolucionit, antirevolucionit të demokracisë. Robespierre i antirevolucionit të demokracisë. Pra, pyetja ku janë 60 milionët, mos të më venë për ambasada, kënë është gënjehu. Për që është gënjehu e unë që frieta me gruan time në hotel dhe i pagove parat kesh? Apo se kam pirë kafe dhe kam grënë drek me Mirelin? Po unë e kam ndarë, unë nuk kam grënë qofte të këveranda me dikë, dhe të nesër me në të pasnesër, apo me disa, e të nesër me në të pasnesër me në i kam dhënë tokën, detin, ajrin, lejen atje, jo një njerë ju, po shumë, gati 10-15 veta. Nuk jam këshu, se e kam të, një sekundë, të lutem dhëti Peka. S'kam bërë pyti. Më falë, mos më ndërpre. Unë jam aji që, po, e kam pirë unë kafen me Mirelin, po letra në interesin publik ka qënë atje, e zeza në të bardhë. Dhe po vazhdoj, se unë vi këtu si njëri që pas 3 muajsh ish kërkuar të arrestohet. Unë jam njëri i persekutuar familjarisht dhe politikisht, do me dhenë kam një jetë që punoj. Një jetë, i kujdesu që të mos firmosja. Gjëra që cënojnë integritetin zyrtar dhe timin personal dhe familjes time. Ja arriti e drama ta bënte këtë, bashkë me Robespierrin. Ja arriti. Nxjerrje në prit. Po mirë, të jap një shembull, Zoti Peka.
të kërkojnë dje se, se duket sigur të sulmoj, por nuk të sulmoj. Jo, se kam ndaj informacion. Po mirë, shiko. Unë kam shumë respekt për... Ikim nga Tirana. Nuk do ikim nga Tirana. Unë kam shumë respekt për Ministrin e Drejtësisë. Aktual të Shqipërisë. Dhe doli me dinjitet, ashtu si që duaj. Tha, policës dhe burgu të Peqinit, tha, nuk duhet të jenë burg. E drejt. E drejt. Po Ben Ahmeti, pse duhet të jetë në burg? Pse se ngritë zërin, zotë ministër? Pse? Pse duhet të jetë? E lexove dosjen 320 faqe voluminoze? Po dosjen e kompanisë amerikane, nga më prestigjioze, 480 faqe. E lexove, do kthehemi ke Tirana dhe do kthehemi prapë tek ajo. Pra, po të investigohet Tirana, sqarohet puzzle-i. Dhe po them dhe e kaq. Pse s'pak nuk i shkon mbrapa parave? Cila është arsyeja që merret me pllakat e banjës së Eriolës? Me laminatin e kuzhinës së Eriolës? Pse pra nuk i shkon? Dhe kush, kush i merr këto para? Pse? Pse? Sepse shkohet se kush i merr këto para? Kush i merr këto para? S'është detyra ime ta zbuloj. Po të ishte detyra ime ta zbuloj, unë detyrat e mia i kam bërë, mendoj. Më gjykojnë dhe shifrat e shqiptarët. Kam qenë ministër financash, e kam marrë në kulmin e krizës. Më fal, më fal. Edhe e kam lënë me rekord. Jo, një sekond, një sekond. Arben Ahmetaj, se një moment, një moment. Kam qenë ministër financash, e kam marrë në kulmin e krizës. Në respekt të të gjithë kolegëve dhe ish-kolegëve të mi, të dikushëm, edhe kam lënë me deficit më të ulët të rekord 1.6 dhe me borxh vetëm në ulje. Dhe me të ardhurat në rritje, më dhanë rindërtimin s'kan fjetur 3 muaj për të bërë strukturën dhe për të bredhur së bashku me të tjerë për të gjetur parat. Po pandemi, s'kan blim brim miu pa kërkuar për vaksinat. Me gjitha të, së bashku me kolegë të mi, se nuk po bëj heronjë. Mirë ai vend që ka nevoj për heronjë. Dakor, ty pys konkretisht. Kur është firmos kontrata incinatorit të Tiranës? Çfarë funksioni kanë pas? Unë kam qenë gjysmë i vdekur, do më nuk kam qenë pjesë e kabinetit, ka qenë kur firmosur kontrata e Tiranës, në mos gabohem me data, duhet të jetë diku 29 ose 30 gusht. Kur kanë filluar procedurat, kanë qenë ministri financash. Sepse kanë refuzuar disa herë kur tani bashkisë erdhi dhe lje. Që më vonë po them se keni abstenuar, keni miratuar në heshtje. Ministrja që kishtë ndërlidhën e parlamentet me qeverin në atë ko, Ermonela Felaj, i ka dërguar një shkres kryeministrit për firmen që e fitoj në senatorin e Tiranës, që nuk mund pa marrë kjo firmë, pasi kjo firmë nuk ekziston. Dhe ndërko, jo vetëm që e mori ajo firmë, e cila nuk ekziston të ku filluan proceduar për tjadën asaj, por i dhanë dhe 8 pikë bonus. Kryeministri u vune djeni nga Ermonela Felaj. Ju vet e keni dhe në djeni kryeministrin që këto procedura janë të paligjshme, ose kjo gjë që po bëhet, kjo kompani nuk ekziston, pra keni një shenjë që jeni munduar ta mbroni kryeministrin nga ky mega abuzim këtë mu? Të presim një hetim dhe një gjykim të pavarur, gjë që s'po ndodh, për të kuptuar nëse dhe sa dhe kush ka abuzuar me Tiranën. Detyra e Ministrit të Financave nuk është të vlerësoj kompanitë. E ka thënë në gjitha të rëmuj, është një grua dinjitoze, Irena Beqiri, që e ka shkruar se çfarë bën Ministri i Financave. Përveç Ministrave të Financave, që e din shumë mirë se çfarë bën ministri i financave, mund të pyesni ministrat më të mirë të mundshëm që nga Ben Malaj, Gencruli, Ridvan Bodet, i pyesni se çfarë bën ministri i financave. Ministri i financave nuk ka punë me procedurat. Neni 42 i koncesioneve thot specifikisht Ministria e Financave si institucion dhe jo ministri, siç e do Robespierre i Spakut. Jo ministri.
gjykon anën fiskale, e mban apo nuk e mban dot buxheti i shtetit. Në gjykimin tim profesional, që se kam pasur të dobët, më falni për mungesën e modestisë, un kam gjykuar gjatë gjithkohës që ky nuk duhet të financohet, Tirana s'duhet të financohet nga buxheti i shtetit. Nuk duhet të financohet nga buxheti i shtetit. Duhet financohet nga privati dhe siç kam shkruar në të gjitha letrat e mia për koncesionet, dhe këtu mund të ketë ardhur dhe ftohja e ish miqve të mi, risku i biznesit i takon privatit, risku i këmbimit i takon privatit, dhe kam thënë që përderi sa, pasi erdhi letra, se ju mendoni sikur është aprovim, po ta lexoni mirë, po kam përshtypjen që dhe ju e lexoni jo mirë me qëllim, më falë që po jo akuzoj. Vazhdo. Neni 42 kërkon të thotë, je para nga buxheti apo si je para nga buxheti për këtë koncesion. Momenti që nuk je para nga buxheti për këtë koncesion, nuk është më detyrë financave të thot po ose të thot jo. Jo. Nuk është. Nuk mori para nga buxheti, atëherë nuk kemi komente, por risku i biznesit i kalon biznesit, risku i exchange rate duhet i kaloj biznesit dhe duhet marr dakordësia. Por ka ardhur si procedurë, dakordësia të gjithë bashkive të qarkut. Pra nuk është dakordësi. Dhe mund ta lexoni, sigurisht që kjo do shumë kohë, tek raporti i KLSH-s i janar 22-shit, është e shkruar e zeza në të bardhë qartësisht. A duhet ndërtuar inkinerator në Tiranë? Unë mendoj që Erion Veliaj në kërkesat e tij persistente ka ndërtuar një rast të qëndrueshëm dhe të domosdoshëm për të ndërtuar inkineratorin në Tiranë. Duhet ndërtuar nga qeveria? Jo. Pse jo? Për sa i përkiste ministrit të financave të asaj kohe dhe ish ministri të financave sot këtu përballë teje. Nuk e mbante dot buxhetin 128 milion euro. Po ta ndërtonte privati. Privati le ta ndërtoi. Sot nuk është ndërtuar. Vetë ka një moment. Ju keni qenë ministër ekonomie, ministër financave, dhe vendi kryeministër dhe ministër për ndërtimin, keni qenë pothuajse gjatë gjithë kohës pjesë e kësaj mashtrance. Nuk është bërë me procedurë të përshpejtuar dhe është bërë me tenderim gjithçka për sa i përket rindërtimit që ishte emergjencë kombëtare, se njerëzit ishin jashtë. Kjo e fjalën. Dhe është bërë me procedurë të përsh, dhe është bërë me emergjencë kombëtare. Kjo e mbetjeve. Cila e mbetjeve? Incineratorët. Emergjenca kombëtare për mbet e bërë në 2014-ën kur u bë. Vetëm që aty të mos kishte as tenderim, të mos kishte një procedurë të hapur për t'i jepej individit që ishte paracaktuar. Arben Ameti, si zyrtari lartë i qeverisë Edi Ramës, a e ka ngritur ndo njëherë zëjë në mbledhje qeverie, që këto janë procedurë në shkele të standardeve të ligjit, sepse këtu nuk ka në emergjensë, kur ko më vonë, në ministrin tuaj nuk ishte emergjensë për ndërtimin, që t'i jepej dikuj, por u bëm e tender të hapur, pse kishte emergjencë për mbetjet? A e keni ngritur ndonjëherë zërin si ministri i asaj qeverie? Ju keni bërë mbetje qeverie. Ose zotëri, këto janë shkelje, ju e nisni ligjin. Këto janë shkelje ligjore. Janë procedura që absolutisht dërgojnë abuzim financiar sepse po jepet me paracaktim dikujt. E diskutoj pastaj e meriton dhe plotson apo situacion të kushtit, sa kjo është debat mbetë. Por janë të gjitha procedura dhe norma që tregojnë për një qeverisje abuzive. Këta e kupton kushdo, jo më Arben Ameti që kupton nga financat. Keni qenë pjesë kësaj qeverie. E keni ngritur ndonjë rrezik? Ju vjen referoni, ne mos gabojmë se e bë pyetjen pak ndoshta në këndvështrimin tim pak të ngarkuar, të ngatruar. I referoni Fierit. Po. Pra që komiteti i mbetjeve shpalli emergjencën. Komiteti ka në kryesisht ka pasur zvëns ministra. Madje ish zvëns ministra që sot dalin dhe flasin kundër inkineratorëve me demek. Me demek. Që kanë firmos. Që bëjnë qesharak, kanë firmos. Kanë firmos. Bëjnë qesharak, fare, do më unë që i shof
tashmë me relativisht pak më qetësi, sigurisht. Një prej tyre është kjo që ka qenë mbrojtës, Dritan Hila. As më duhet fare me emra, nuk besoj që duhet i referohem emra. Komiteti. Jo, më interesojnë mua emrat. Po, sepse ka zëvendës ministra që nuk kanë firmosur. Komiteti ka shpallur emergjencën. Tani, ka një raport për këtë emergjencë? Pra, çfarë ka ndodhur? A ka një raport nga mbrapa? Prandaj duhen parë procedurat, një për një. Dhe unë mendoj që përsa i përket procedurës e Elbasanit, procedura e Elbasanit në këndvështrimin tim, unë nuk e njoh ligjin e prokurimeve, ka qenë korrekte përsa i përket ndjekjes së hapave. Në këndvështrimin tim, ka qenë korrekte procedura. Përsa i përket asaj që njoh unë. E njëjta gjë përsa i përket fierit që e kam parë në rrugëtimin përsa i përket, le të themi, anës që mund të shofi ministri financave apo ministri ekonomisë, se nuk i shef dot, nuk është autoritet kontraktor, nuk shef dot që ndodh për te, le të themi, në debate apo në diskutime. Pra, është zbatuar ligji koncesioneve, është paraqitur kërkesa, është mbledhur, por, kur unë kam thënë, që unë nuk kam fuqin të marr që nuk kam nuk kam fuqi si procedurë normale, është bërë pa gar. Po sepse komiteti ka vendosur emergjencën. Po sepse emergjenca është bërë për këtë punë, që të bëhet pa gar. Atëherë unë mendoj që i takon atyre që jetojnë të shohin procedurën. Dhe e kam parë XY prokuror e ka parë procedurën dhe e ka vendosur që procedura mund të ketë këto defekte, unë nuk e di çka ka ndodhur, mund të ketë këto defekte ose këto të mira. Zotë Medej, procedura është bërë një sekondë, një sekondë. Emergjenca është bërë që të shkohet tek një procedurë që të bëjë pa gar, i cili një person me 1000 euro në llogari bankare të merrte 30 milion euro për të bërë senatorin e Elbasanit dhe të pas dy javës ta shiste për 15 milion euro dhe ta bënte dikush tjetër. U bë apo s'u bë çështje tjetër? Të sugjeroj miqësisht që të sugjeroj që është e drejta juaj të provokoni me shifra, po do t'ju sugjeroja që kur flisni për shifrat, mirë është që t'i referoheni të zezës në të bardhë, sepse inspektimi kontabël për inxhinieratorin e Elbasanit ka treguar, pyesni edhe Farudin Arafin, ka treguar që shpenzuar më shumë... Është institucion për të besuar. Farudin Arafi është ky që u mor me menaxhimin e parave të fajdeve. Më fal, dhe ka bërë një punë të shkëlqyer. Shumë. Pra, ekspertimi kontabël ka treguar që Elbasani ka harxuar më shumë se sa kontrata, për tek Elbasani është harxuar më shumë se sa kontrata. Dhe tek Fieri, thot Farudin Arafi, dhe unë i besoj Farudin Arafit, është shpenzuar më shumë se sa kontrata. Pavarësisht se unë mendoj që autoriteti kontraktor gati-gati e ka sabotuar Fierin për të rënduar Lefter Kokën në burg, duke mos e financuar kontratën. Gati-gati. Dhe kjo është një... Më falë, se ka një absurd. Më falë. Kush është ky privat, kjo kompani, ky individ që merret në biznes, që vjen dhe futet në një gardë të paracaktuar, sepse qëllimisht bëhen të tilla shpata emergjenca për të bërë të tilla procedura. Jo, Fieri s'ka emergjencë. Elbasan. Domethënë, jo, Fieri s'është bërë me emergjencë, Fieri është bërë në procedurë të plot gati me po kush është ky individ, ky biznesmen që vjen dhe futet për dalë me humbje, se nëse punte, më fal, në Elbasan me humbje, në Fieri me humbje. Mos më pyet mua për këtë. Mund të pyesje e kishe ata që ti mendon që kanë bërë Fierin dhe Elbasanin, ose mund t'i pyesësh sërish se si është llogaria. E pyeta. Nuk i hy, unë nuk i di. Dhe ai s'kishte përgjigje. Unë nuk e di, është punë e tyre, nuk ngatrohem unë me ata në respekt të halleve dhe të punëve të tyre. Unë po i referohem asaj që vetëm ke Tirana është vjedh. Më fal, unë nuk e di nëse është vjedh. Unë pyetjen e kam për spakun, ku kanë shkuar 60 milion? Ku kanë shkuar 60 milion? Ndërkohë që ti ndjek laminatin e kuzhinës e Eriolës dhe plakat e banjës e Eriolës, ku janë 60 milion dolarat? Kush qëndron mbrapa? Kush është bërë garanci? Kush e ka bler? Kush është 20%? Pra, le të shikohet këto. Dhe gjykimi i Arben Ahmetajt, çfarë e shtyu Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, të firmoste
dhe ti jepte Institutin Anatomi i Tiranës një firmë që sipas ministrës së tij nuk ekzistonte kur u vendos që ti jepi dhe madje kësaj firme ju dhan edhe 8 pik bonus. Dhe kryeministri e dinte që pas 8 muajsh kur firmose kjo kontratë, kjo firmë do ekzistonte. Çfarë e ka detyruar Edi Ramën të bëjë këtë gjë? Unë nuk di, domethënë nuk gjykoj dot për mendjen e askujt. Unë kam gjykuar si ministër i financave të atëhershëm që nuk duhet të pagueshin para nga buxheti për atë inkinerator. Dhe kam mbajtur qëndrimin gjatë gjithë kohës në mënyrë perpetuale që Bashkisë Tiranës duhet të jepej subvencionim nëse në rastin më të mirë për mbetjet dhe jo buxheti të ishte përgjegjës për kontratën e Tiranës. Dhe kjo është arsyeja pse është përdorur vendim qeverie për ta subvencionuar Tiranën, që të dallohet qartësisht në terma juridiko-financiar për të gjithë Eurobespierët me zemër dhe me mendje të drejtë, që kur e lexojnë ta dallojnë tamam se çfarë është bërë, se letrat janë letra. Aty sot Çimpeka ka populizëm penal. Unë jam gjuajtur me gur nga populizmi penal. Pse? E di pse është bërë kjo? Si ka mundësi më që rrjedh gjithë dosja në media? Si ka mundësi që del një prokuror dhe thotë do ketë surpriza tek dosja e Arben Ahmede? Po pse më? Çfarë surprizë gjete që un kam rrëzuar kullat binjake dhe kam vrarë Kennedy? Po si mund ta kthesh në personale? Është rrezikon sistemin. Cënon sistemin, tregon urrëtie personale. Po çfarë e bën? Për vullnet politik, për kërcënim. Po çfarë e bën? Jo, nuk është personale. Në qoftë se mungojnë 60 milionë euro. Këto 60 milionë euro shpërndahen këtu. Gjej. Shumë bukur. Ndiqi 60 milionë euro dhe mos dil mos thuaj dhe mos dil të thuash që hey, ne kemi merak ta sekuestrojmë se kemi arbitrazhin. Ke arbitrazhin merak? Ti nuk mund të flasësh si ministër qeverie. Kjo është detyra e ministrit të financave. Dhe e ministrit të linjës. Kjo nuk është detyra e spakut. E spakut. Këtë e ka detyrë tjetër. Qofse ke merak arbitrazhin. Pse nuk heton thellësisht Begetin. Hetohet thellësisht Begetin. Është refuzuar dhe një komision hetimor për Begetin. Hetohet. Kreti me rak për arbitraj, apo ti do me më varos mua. Ha? Qa kërcenon indirekt? Po për çfarë bën kërcenimin indirekt? Kë kërcenon mua? I bën presion gjykatës. Do kërkosh dënim maksimal se nuk të ruhet për procedurat. Po bravo të qoftë. Ne thamë e bëm drejtsin e re për të qenë të gjithë përballë, të barabartë përballë ligjit, jo njëri mbi ligjin tjetrin në ligjin. Pra në rasti im, zoti Peka është rast shumë i rëndësishëm për reformën në drejtësi. Është tentuar të bëhet statistik politiko-juridike. Është ndërtuar një narrativ e tërë që ky është njeriu që duhet të hajë. Ky të vejnë në të sëmës të më falni. Ky të vejnë në të sëmës. Nuk bëhem unë kokturku për e dramën. Nuk bëhem për askënd, jo për e dramën. Nuk bëhem. Unë do mbaj kryqin që më takon në kuriz. Por nuk mbaj kryqin e askujt tjetër. Dhe unë nuk jam krijes që mund të kërcënohem. As ka Robespierret, as ka kriminelet, as ka burgu, as ka jashtë burgut. Jam në një trim, jam një njeri normal jam. Kam frikë, sigurisht që kam frikë si çdo njeri. Kam frikë nga vdekja, sigurisht që kam frikë nga vdekja. Do vdesim një ditë, pa tjetër. Nuk diskutohet. Por nuk jam krijes që mund të kërcenohem. Kjo është e sigurt. E megjithatë prap kthehemi tek pyetja që bëra pak më parë. Nuk jeni krijes që mund të kërcenohet dhe ju nuk pranoni të bëni kokë turku për Edi Ramën. Në qovë se ai njëri ka nevoj të kërcënojë, do të thotë se ju dini diçka për të. Ju qëfar dini, apo në qovë se dini kur keni plan të flisni, sepse ai thjesht për një kokë turku, nuk besoj se ai po ju kërcënojë, shiko, zotja Medaj, ben. Pranoj ti këto gjëra që si ke borë që të mbyllet ky hesab dhe ne ti me rehat. Në qovë se ti nuk i pranon këto gjëra, pastaj ka pasoj e tjera. Nuk besoj se shiko është vetëm për kash. Ju postoni sa ju kërcënon thjesht që ju do të pranoni të bëni kokë turku,
A pse, apo sepse ju e that, nuk jeni pjesë e kësaj dhe ju mund të ndihmoni të shkojë tek e vërteta. Unë nuk jam pjesë e kësaj dhe të vërtetën nuk e kam unë detyrë ta zbuloj. Unë me këto që po kërkoj, po shty drejt të vërtetës. Dhe gjithë diskutimi, zoti Peka, është që kur unë kam thënë follow the money, pse Robespierre preferon që të merret me familjen time, të shkeli procedurat. E diti, zoti Peka, që fëmia im prej 3 vjeçësh nuk kam më shtëpi sot në Shqipëri. Pse? Se ishte sekuestruar. Ore, e mban mund OFL-n? E mbaj mend. OFL-n sekuestroheshin, ata që dyshoheshin nga OFL-ja jetonin në shtëpitë e tyre. A e diti që gjykata e SPAK-ut, pra gjykata speciale, ka vendosur që mos të përdoret shtëpia nga fëmia dhe nga Eriola, nga as nga familja Eriolës? A e di ti që gjykata speciale në Shqipëri ka vendosur kundër vendimit të gjyqit të divorcit që unë të financoj case-in, më kam bllokuar llogari. Unë nuk e financoj dot case-in. Gocën time të dytë, është 18 vjeç. Unë nuk kontriboj dot në rritjen e fëmijës tim të Kelis. Ah, po ka bë korrupsion. Nuk, pra ku shko? Ç'është kjo shkelje? Ç'është kjo urrëtie? Ç'është kjo urrëtie? Po a e di ti që unë kam lajmëruar ministrin Çuçi? E kam lajmëruar ministrin Çuçi, më ndjekin njerëz të paautorizuar nga mbrapa. Me siguri do jetë SPAK. Duhet merrte leje SPAK, i thash. Ç'do të thonë me siguri do jetë SPAK? Do të thonë që ka përmbys sistemi, SPAK mbi gjykatën dhe SPAK mbi të drejtat e qytetarëve. Po cilat janë dy parimet kryesore të drejtësisë? Parimi i parë është pavarësia. Dhe nuk i takon të thotë që nuk ka të paprekshëm. Prokurori nuk flet. Nuk flet. Prokurori vepron, dhe kur veprat e tij janë në kundërshtim me ligjin, shumë e rrezikshme për demokracinë dhe për drejtësinë. Prandaj reforma në drejtësi është shumë e rëndësishme dhe çështja ime është shumë e rëndësishme për reformën e vërtet në drejtësi. E di çfarë thot një diplomat shumë i nderuar, thot SPAK-u është një nga gjërat më të rëndësishme që kemi bërë ne në Shqipëri. Jo. Më e rëndësishme në Shqipëri është demokracia. Është futja në NATO. Është liberalizimi i vizave. Janë të drejtat e njerëzit, është zhvillimi ekonomik. Nuk mund të jetë një instrument. Është reforma në drejtësi e gjitha që bazohet tek independenca nga politika dhe nga prezumimi i pafajësisë. Si mor ka mundësi 60% janë në paraburgim. 60% e të burgosurve nën hetim. Po çmendurim është mesjetare më. Është mesjetare më, po pse më numërova gjithë ato emra, më të më falni, un as armikut që më ka zënë derën e shtëpis nuk e uroj burgun. Nuk e uroj, më përpara i uroj tjetër gjë se sa burgun. Është dinjitoze, ki hetoje, ki respekt për drejtë njerëzit, hetoje në liri. Jo po ja ai iku. Po sigurisht se ti bën hapa robespierizmi me giotin. Kthehesh në giotin të vullnetit politik. Pse do ri atje dhe do pranoj dojt vinte koha, dojt vinte rradha që ju tishit viktime këtij sistemi që flisni kaq hapur dhe kaq i shqetësuar, keni qenë nga 2013 edhe këtej pjesë. Të dukem i shqetësuar? Jo, jo. I shqetësuar, jo i shqetësuar për vetëm për vete. Pra ato çfarë punonin në Shqipëri? Të duket të dukem i shqetësuar? Pra ato që punonin në Shqipëri? Zoti Peka. Jo, pra ato çfarë punonin në Shqipëri? Okej. Sepse po flisni për sistemin e drejtësisë. Dhe po flisni Gogja me zellë, shqetësimi juaj mbi kapën e sistemit drejtësisë. Ju keni qenë ministër nga viti 2013. Në 2014 deri në 2016 Shqipëria u mbush me kanabis. Duhet të ishe viktimë vetë që të ngrihesh, nuk e fol një herë. Ju keni qenë ministër financash. Këtu PPP-t dhe koncesionet janë bërë lemeri. Nuk e kam dëgjuar të ngrini zërin, kë është bërë një foto në Dubai, mbi 3 miliard euro po i bëhen dhuratë sot një individi, dhe ju keni qenë atë kohë me Arber Maznikun, me Endri Fugun, kërë një pytur keni thënë, parë bëhen buk hëngrën, po mërë po ju buk hëngrën. Por ajo buk, sot, mbi 3 miliard pasuri pronë publike po ja vjedh shqiptarë dhe po i dhurohet, një individi që nuk dihet se para të kujt pastron. Po desh të vim tek rasti juaj, tek padrejtësi që ju po thonë, dhe sigurisht që procedurat e SPAK, kushdo e shikon që këtu ka një sulm ndaj jush,
që ju të, të reagoni. A nuk ndjeni përgjithësi që për këto rase keni qenë një ndër shtyllat kryesore të qeverisë së Tiranës e ju nuk keni reaguar? Ka dy të vërteta që duhen përmendur. E vërteta e parë është çdo njeri nga ne ka përgjegjësinë morale që me naivitetin ton dhe besnikërinë ton politike kemi lënë një krimin e një kuazi apo autokraci të fshet të krijohet dhe e dyta është asnjëri nga ne nuk i shpëton përgjegjësisë morale. Asnjëri nga ne. Nëse përgjegjësia morale do kishte dënim nga një njësi në 100 njësi, ndoshta të përgjegjësia morale mund të kishim në kurrizë shumë njësi. Se njerëz jemi, ju kemi bërë gjatë rrugës edhe gabime, naiviteti, besnikërie, besimi, pa tjetër. Por, unë nuk kam folur, qim peka, unë kam folur në përmjet mënyrave publike dhe jo publike. Cila është mënyra publike? Mënyra publike ka qenë ulja e borgjit dhe deficitit. Vendosja e tavanit prej 5% të të ardhurave të vitit të kaluar për PPP-t. Kjo është të flasësh me vepra. Të ulësh borgjin është të ruash sistemin financiar edhe ekuilibrin ekonomik. Të ruash deficitin është të krijosh ekuilibër të shëndetshëm fiskal që të lejosh rritjen. Pastaj brenda kësaj ka institucione të tjera, autoritete kontraktore që menaxhojnë. Kjo është puna që kam bërë unë. E para, e dyta, unë kam mbledhje qeverie në Tiranë, në Durrës dhe në Gjirokastër që kanë folur për eradikimin e kanabisit në 2014. Janë gjeshën ati djalit që kaloi bëri dhe burg, kuris. Po, janë gjeshën. Kam folur për eradikimin e kanabisit, kam thënë, kjo do fuqizoj vetëm krimin. Në mbledhje qeverie? Në retrit të qeverive në Durrës, unë nuk besoj se sot, ka dikush këllqe që të dalit thot, po, e kam dëgjuar Ben Ahmedan që e ka thënë këtë në retrit. Po. Dhe cilë ishte reagimi kryeministrit? Nuk ka rëndësi. Pyeteni ti, kthej, fal. Për mua sot, me që më pyete mua, më fal tash. Ti më pyete mua a ke folur apo s'ke folur? Unë po të them si kam folur unë. Dhe kjo gjëja verifikohet me letra, me shifra, me të shkruar dhe vetëm se ka diçka. Dhe duhet të seriozojmë një moment. Në qoftë se ju keni folur kundër kanabizimit në mbledhje qeverie, në retrit qeveritar. Po, dhe pas këtij kundërshtimi të kësaj platforme, kryeministri ju ka bërë sërish disa herë ministër dhe ju ka dhënë funksione shumë të larta. Do të thotë që s'ka qenë i zemëruar me ju, do paska menduar si ju, por këtë gjë e paska bërë ministri, ai djali që bëri burg këtë. Tani, ose mos i hym kësaj gjës se jo shumë e rëndësishme se unë dua të di edhe për mund të jetë e rëndësishme për ty, për publikun. Edhe për publikun mund të jetë e rëndësishme. Ne kemi kohë të flasim për detajet e këtyre edhe në të ardhmen nëse do vazhdoj të jem ky që jam në këmbë. Pra, më the ke folur apo s'ke folur? Po, kam folur.
Cannabisimi, dikur... ishte kriminalizimi ekonomisë si pasush? Për mua? Po. Për mua unë kam shprehur vazhdimisht. Ora sot s'ka njëri këll që ta thot që po, Ben Ahmeda ka qenë kundër, ka kërkuar me forcë eradikimin e kanabisit sepse do fuqizoj krimin. Ashtu ndodhi. Ashtu ndodhi. Sot grupet kriminale praktikisht spunton e parë financiare e kanë marrë nga kanabizimi. Nuk diskutohet. Nuk diskutohet. Po pse, po Kolumbia ku është? Po që do ishte Kolumbia është vendi zhvilluar më zhvilluar në botë, po nuk du të hyjë në këto. E të tjera, e të tjera, e të tjera. Pra, buka në Dubai, sipas sa do vinë tek buka në Tiranë. Po, buka në Dubai, ajo që ndodhi me portën e Durrësit. Është afer. Nuk e do ta quaja afer, dua të jem shumë i sinqert. Personi që Alabari është nuk pastron paratë askujt në DNA-n time. Alabari është një burr dinjitos dhe një biznesmen shumë i suksesshëm. Sigurisht si a duhet të zhvillohet ajo zonë, unë mendoj që duhet të zhvillohet. Si është formula e zhvillimit, unë për hir të së vërtetës do kisha zgjedhur një formulë tjetër të pjesëmarrjes së qeverisë aty, e cila do t'i garantonte fitim të materializuar taks paguzve shqiptar. Dhe kur bëhet llogaria që do sjelli 10 miliardë apo 5 miliardë apo nuk gjykohet kështu sa sjell TVSH në buxhet. Se TVSH-ja është konsekuencë e veprimit ekonomik të entitetit të entiteteve. Në këtë rast qeveria është futur tek entiteti. Pra do kisha zgjedhur një formulë. Po debati duhet kjo formula, kjo formulë është debat tjetër. Unë mendoj që se kjo është për të shmangur. Do kisha zgjedhur një formulë që shteti dilte më i fituar. Unë mendoj. Po, mund mos të kem mund të drejtë. Domethënë, unë besoj që duke zgjedhur një formulë tjetër, që të cilën e kam sugjeruar dikur, po sigurisht që peshohen formulat dhe mund të kisha zgjedhur një formulë tjetër. Ndoshta kjo është edhe arsyeja pse nuk isha pjesë e grupit negociator. Ndoshta. Po që unë mendoj që ajo zonë duhet zhvilluar, unë mendoj që Alabari dhe besoj që Muhammed Alabari është një burr serioz, një biznesmen serioz dhe nuk përzihet me pastrim parash. Një biznesmen serioz që merr një pronë që kushton së paku 3 miliard euro dhe vet premton të investojë vetëm 70 deri në 150 milion euro me kredit, të gjitha të tjerët do investohen nga shitja e pronave që ndërtohen aty. Kush nuk e bën këtë? Këtë e bëj edhe unë. Dhe ju thoni, është një burr serioz, të më japësh dhuratë mu 3 miliard euro pronë publike. Edhe unë të marr vetëm 100 milion euro, po 150 milion euro në bankë dhe ta investoj me ato çfarë shes, kush nuk e bën këtë? Besoj se jemi për këtë këtu. Jo, dakord, po flasim për përgjegjësitë e këtu. Në qoftë se se po mbastat që është burr serioz. Pastaj publiku zoti Ahmet e don vet, filloi dhe mendoi. Ju shqetësoni vetëm kur ju bëhet ju pa drejtësi. Historia ime dhe ata që janë brenda aty e dinë që unë në përgjithësi jam njëri i qetë në vizualitet dhe përpetum brenda vetes në lëvizje. Njofim. Dhe e dinë që unë preferoj të them atë që mendoj se sa ta, ndoshta kjo më ka dëmtuar, ndoshta. Që ndoshta gjithë kjo zell për të folur atë që mendoj, sigurisht që më ka dëmtuar mendoj. Por unë kam folur gjithmonë dhe tek ajo që kam besuar, kam ngulur dhe këmbë. Si që ke parë në letra. Ke 4 letra rjesht. E letrat e tjera për sterilizimin, që duhet i vijej tavan. Janë letrat e tjetër 2018 në mos edhe mund t'i kenë hequr. Nuk e di. Pasaj debatet për fondin e që mund të flasim një herë tjetër për fondin e rimbursimeve që kam kërkuar që t'i vjet tavan se duhet transparencë e vazhdueshme se ku shkojnë paratë etj. Ka shumë debate, nuk mbarojnë debatet që nga koncesioni i TVSH-s. Pse s'u bë koncesioni i TVSH-s? Më mban mend atë që më akuzonte Sala do bëj koncesion, pse s'u bë? E ndaluat ju? Unë personalisht kam qenë kundër koncesionit të TVSH-s. Edhe kryeministri ishte pro. Shka, në fund era dakord që s'duaj bër. Ekoparku?
Qa është ekoparku? Për qa më për më pyet? Doj bërë apo s'doj e bërë? Kush është ekoparku? Cili është ekoparku? Për ka e këllë? Në Durrës. Investimi? Investimi. Unë mendoj që ekoparku doj bërë. Sigurisht. Por? Po. Ju si gjornalist, e keni investiguar? Ha? Se këtu janë përmëndur në dosjen time 350 emra, Kejlis Ahmetaj, 3 vjeç, është përmëndur gati në mos gabojem 40-50 herë. Edhe dalin, janë përdorur 350 emra me këka pikafe kjo e me... E keni investiguar? Qa ka ndodhur, cilat janë gurët kilometrik të këti investimi? Ekoparku e kisha haruar fare. Cilat janë? Pse një privat ka bërë për para se të shpallej nga kryeministri një projekt? Pse në këtë projekt është një nga njerëzit e afërt të kryeministrit? Pse nuk e ka bërë institucioni publik? Pse u shpall më pas, pra në fillim u bë si projekt privat dhe pasaj u shpall publikisht dhe u mor projekti dhe e morën njerëz të lidhur me ata që kishte bërë projektin? Me familjarët e kryeministrit. E morën projektin ata që kishin bërë, e morën zbatimin e projektit ata që kishin bërë spekin. Pse u bë patender? Pse nuk u nxor një urdhër për rindërtimin? Njerëzit për jashta që të bëjnë patender. Pse? A kishte me emergjencë? Jo. Pse që e plera vetë edhe ekoparku duhej bërë patender? Pse budala ka qenë Alqi Blako që nuk e firmosi? Budala ka qenë Alqi Blako? Vetëm budala është Alqi Blako. Jo, sigurisht. Fal, fal, jo, po ta them. Ta paguash babain pensionin. Le tani kot tash, mos të lutem, jo. Tani mos shikoj. Mos më hidh deg më deg. Po jo, po diskutojm, të lutem. Po të jap një argument më shumë të lutem. Nuk më duhet ajo pjesë. Po flasim, më pyete për eko. Më duhet mua. Më pyete për ekoparkun. Më pyete për ekoparkun. Ndërkohë që në rrethin tim miqësor janë masakruar të gjithë. Shok fëminie. Kurë? Familia Areolës i ka shitur një shoku tim të fëminis, shtëpin, e diti që spaku dërste merte qarqafe dhe bënda analiza kësha fjetun apo jo, ndërko që atje ata kishin muaj e muaj që jetonin. Po mimo, një prokurori i ka falur shtëpi, një organizat fetare. A dyshohet këj prokurori për pastrim parash? Ndërko që këtu janë bërë tras... Një konkret më sërkemi, se ndërke shumë audiencë. Këj prokurori është Altin Dumani. Nuk e di unë, po, ma thanë. Ta thanë, por ta thanë. Nuk e di. Që ka marrë dhurash shtëpinë e ti nuk e di më po të them. Po, ky duhet parë, po ky tjetri prokuror që e ka të njëjtën vilë me gjysmën e çmimit, që e ka blerë familja Areolës. A duhet parë dhe ky? Pse more u shifka? Nuk e di më. Flasim nuk e di. Ore, këta janë turur kundër meje. Robespierre-t i ka turur e drama kundër meje. Ti kërkoje që unë të thoshja këtë fjalë. Unë këtë fjalë e kam pasur këtu, që ditën 1, këtu. Po se kisha akoma këtu dhe e kam thënë tek opinioni, do ta investigoj, se s'desha të flisja. Dhe tani jeni i bindur. I bindur për te i bindjes, për te i është nxjerrje në prit, siç nxjerreshin në prit katratarët njerëz të caktuar, ashtu jam nxjerr unë në prit. Dhe është organizuar presion ndaj prokurorëve që të lëshonin dosjet sepse dyshohej që ky po... Po pse çfarë do bëj Robi që është i drejt me drejtsin, do krijoj, do thot që do sajoj akuza. E diti që një nga akuzat për korupcion, një nga dyshimet për korupcion, e di cila është? Cila është? Që unë kam bërë rialokime si ministë e financat. Ej, a je jurist? A e di si bëhet procedura rialokimit dhe alokimit? E kërkon departamenti financës, apo i rrugve, po them, po ja fuskote, po e marë si shëmbu, shkon tek Ministria e Linjës. Ministria e Linjës e gjukon në departamentin e vetë të bugjetit. Bindet Ministri Linjës, e dërgon tek Ministria e Financave. Ministria e Financave e merë
Departamenti Fiskut, Departamenti Fiskut, i makroekonomis, Departamenti i Buxhetit, sekretarja e përgjithshme shkon ke ministri për ta firmosur. Është proces rialokimi. Dhe ka ligje si bëhet rialokimi. Brenda 10% të një zëri mund të bëhet në këtë formë që thash unë. Të njëjtin argument në mos po. Edi Rama në komision hetimor ka strukturuar dhe mua më vjen dhe vetëm firmos. Po pse këtu, pse këtu Robespierri praktikisht thotë që kjo është korrupsion? Pse? Atëherë i bie që duhet të marri këdo nga ministrat, këdo nga ata që ka shkelur këtë shkë. Është të merr, është domethënë është të kalosh në statistikë penale dhe në populizëm total penal. Kjo është akuza për korrupsion. Jo. Ke dosja Nixon Peabody. Unë detyrova të merrja një kompani shumë prestigjioze amerikane. Është nga më të mirat. Më than, do shohim të vërtetën. I thashë dua Independent Report, sepse do vini emrin tuaj. Do vini emrin tuaj, i kam thënë. Po tha, ne kemi emrin ton, ne jemi një nga kompanitë më të mëdha në botë, një nga 3-4 kompanitë më të mëdha në Amerikë. Dhe po vëm faqen ton. I thash, çfarë do dali. E keni lexuar? Unë e kam dërguar ministrit të drejtësisë. Atë dosje. Unë e kam dërguar ambasadave atë dosje. Unë e kam dërguar kryetarja së kuvendit atë dosje. Unë e kam dërguar Artur Metanit si kryetari i LDK-s, inspektorati i lartë i drejtësisë, i LDK-s, më fal. E kam dërguar. Zero përgjigje. Ai di ti Çimpeka, që avokatëve të mi, një dosje prej 320 faqe, siç e quajti kryeministri voluminoze, që s'e ka lexuar. Nuk e lexuan kolegët e mi i dashur. Kolegët e mi që kanë ngrënë një tas me mua. Nuk më fal, më fal. Po si do ta lexonin kolegët tuaj një dosje 320 faqe që kanë ngrënë në një tas me ju, kur shefi kolegëve tuaj kishte deklaruar publikisht se Arben Ahmeta kishte ngrënë darta pas krave të ti. Fal. Që këta të vërtetonin që unë kisha ngrënë dardha dhe mollë, apo kisha ngatruar pjeshka aty rotu. Duhet lexonin dosje. Dhe në dosje, atje ka deputet të nderuar që nuk i bën nder vetes. Dhe i lanë vetëm 17 orë. 320 faqe, 17 orë shkelje procedurale. Pse? Se duhet arrestuar Ben Ahmetin. Dhe, pas ka dhënë urdhër, e di që ka thënë një ministre sot. Raporti tuaj politik, edhe miqësor me ta prej dekadash, si jeni aty në funksionin politik, një pjesë e tyre ju bën nder. Një pjesë e tyre ju po kërkoni dinitet tek një formacion politik. Më fal. Tek një formacion politik që ju e pranoni ose nuk e pranoni. Është kthyer në band kriminal që ka vetëm një individ që e drejton dhe vendos i emëron dhe i shkarkon. Dhe ata që nuk i pëlqejnë më i çon në çomës. Më fal, një sekond. Cili prej tyre reagoi? Një sekond. Një moment. Po jo se kanë, un kam dhe raportin me publikun përveç se raportit me ju. Dakor. Sigurisht që ju kur flisni për vetë, momentin që jeni viktimë dhe mbroni veten. Por mos pretendoni që publikut mos e ketë qartë që kolegët tuaj, zoti Ahmetaj, janë një band kriminale, të cilët nuk e kanë problem kur një ish kolegë i tyre qohet në SMS për aq kohë sa nuk i pëlqen më liderit. Dhe një lloj si kolegët tuaj, edhe ju kur keni qenë aty, nuk keni reagu, keni heshtur, mos e ka pasur raste të tjera. Ka pasur raste të tjera kur zoti Rama ka dërguar në SMS edhe individ të tjerë. Sigurisht jo si ju. Jo, po s'kam heshtur. Gjithsesi, megjithatë nuk është ky thelbi. Unë nuk kërkoja të më votonin ose të mos votonin kolegët e mi. Unë kërkoja që t'i jepej e drejta asaj dosje të lexohet 320 faqe, budallalliqet janë atje. Ora si mund të vijë një dosje me narrativ hartimore, ku të thotë që megjithse nuk ka pasur, ka marrë pjesë në procedurë, megjithse nuk ka firmosur, dyshohet të jetë një nga njerëzit kryesor të inkriminatorëve. Po si më, me frymën e shenjtë? Si, duke... Me frymën e shenjtë, pra s'kam firmosur, s'kam marrë pjesë në procedurë, si që kam? Si që kam? Po mirë më, pas kam bërë në korupcion duke ditë jetë që është që ka bërë ligj për të forcuar pozicionet e vetes. Po ligji se janë habitur këta të Nixon Peabody. Janë habitur, janë do me dhënë, këta kanë menduar në një moment më pyesnin a është kjo realisht dosja? A është kjo realisht dosja? Dhe,
Realisht, realisht po të them. Kanë pyetur dhe janë marrë akuzat një nga një dhe di çka ka thënë? Korrupsioni ka definicion kombëtar dhe ndërkombëtar të njëjtë. Pra nuk ndryshojnë definicionet. Cili është definicioni? Definicioni është të jap më jep. Nuk të kam dhënë gjë zotëri. Nuk kam pasur mundësi, nuk kam pas përgjegjësi, nuk kam pas dëshirë, nuk kam pas pozicion zyrtar. Nuk e di, por nuk kam pas pozicion zyrtar, nuk kam qenë autoritet kontraktor, nuk kam pas mundësi të jap askujt asgjë. Në atë procedurë. Kemi gjithse edhe 10 minuta maksimumi kohë. Zotja Mirej, më that, më lërë të vazhdoj se do kthehem aty dhe do flesë me emra. Në fillim të misionit dy qendrat në fillim të misionit dy qendrat e Tiranës. Kryeministria dhe Bashkia e Mor Zotëri tash i pse? Kush janë dy qendrat e Tiranës në ambasadën? Që flasin në ambasadën. Kryeministria dhe Bashkia. Njëri thot më ka zgënjur se do të krijoj këtë idenë që shikoj se ky është personi, pra nuk është kokë turkut. Tjetri thot së bashku me tjetrën që po, ideja e ati ka qënë, që të shishiko se nuk është kot fajtor, kjo vërtet s'ka firmosur, re, po, e meriton të haj. Të më dhe një show hollywoodian, një, unë nga njëherë bie në naivitet, edhe bie shpesh, nuk po them që bie rrallë. Dhe them, po mima, nuk ka gazetar, nuk ka investigator publik që ti marrin një nga një gjëra të shkruara në dosje. Ka më zotëri, po e më paguar milione euro nga instanatorët këtyre medjave, që të mos i marrin një nga një, dhe kjo është arsye. Si ka mundësi që është arsye që unë vi për ti për të investuar? Si ka mundësi, shiko, gjithë ajo Shqipëri, vetëm 2-3 gazetar, ai djali Elvi ti, a dikush tjetër, edhe nga ça shof Kliçi edhe disa opinionist, merren me Tiranën, gjithë duke filluar nga ata që rrin përpara spakut aty edhe deri tek përdorus banaqesh hotelet e Benametaj. Gazetarë që rrinë pas spakut mos i vendos para përgjithësisht sepse ata kanë pronar. Jo, investigator. Dhe ata pronar, dhe ata pronar janë paguar nga senatorët dhe ju e dini. Jo, moj dashur, po flas për gazetarët që kanë përgjegjësi për opinion bërje ndaj publikut. Për këtë po flasun. Unë nuk po flas. Si nuk e kanë marrë ta lexojnë dosjen? Si nuk e kanë marrë ta lexojnë dosjen? E keni ju më shumë përgjegjësinë se sa gazetarët. E para se jeni akuzuar dhe dyta keni qenë pjesë e qeverisë dhe po e jepni kontributin tuaj mash sa keni zgjedhur në këtë intervistë. Un kam vendosur të tregoj pozicionin tim në raport me dyshimet që ka hedhur SPAK-u, përdorimin politik që i është bërë SPAK-ut, nxjerrjen e prit politikisht dhe vendosjen e terrorit politik që është bërë aty ndaj meje, persekutimit familjar, kërcënimeve të mia familjare, dhe kam kaluar gjatë gjithë intervistës të rëndësia e një reforme të vërtet në drejtësi. Sa duket se po bëjmë konkluzionet e intervistës, jo, do e bëjmë analizë këtë. Jo, jo, këto minuta duhet të shfrytëzoj edhe për 2-3 pyetje. Arbena Medaj. Në qoftë se përfituesi i atyre 60 milionë eurove ose një pjesë të saj, ose më shumë, ose më pak, nuk do të ishin dy qenët të Tiranës, në gjykimin tuaj, SPAK do t'i hetonte? I dashur, unë po ta dija se ku kanë shkuar, unë po bëj investigimet e mia nëse do ngelem gjallë, edhe në të treja shërbimet e dura, unë e kam ndarë rrezikun që më vjen, nga kush më vjen, me emra konkret, siç edhe juve ju indikova, unë do vazhdoj të investigoj dot nëse do arri, se ku kanë shkuar ato para. Unë kam bindjen sot për para shqiptarve që Mirel Mërtiri nuk është pronar i Tiranës. Të investigohen ku kanë shkuar, Mirel Mërtiri është syrgjinosur me të pavërteta dhe të vërteta nëse do nuk i gjykoj unë, vetëm për t'i marrë Tiranën. Po ta them, mund të këtë bërë gabimet e veta, nuk e mund të gjykoj. Unë kam njohur dikur njëri punëtor. Po, Mirel Mërtiri. Por nuk është ky, nuk jam këtu për Mirel Mërtiri. Mirel Mërtiri, mund të rregoj se kush e ka marrë. Punët e ti, nuk i hyj unë, nuk i hyj unë kursi së Mirel. Unë le të jetë aty ku të jetë në fatet e ti, ja bëv zoti mbara ku dëgjon punët e ti. Qoftë në cilin verand haheshin kur jepeshin pronat publike? Përdor dronin Çimpeka dhe do ta gjesh se ku haheshin qoftë dhe jepe gjithë Shqipëria. Ose ku hahen, se nuk hahen në një vend, hahen në disa vende dhe të nesërmen me që akuzohem unë, se me gjithë se s'kam firmosur, kam ngrënë një darkë dhe kam fjetur tek domat e hotelit,
dhe ndërkohë 60-70 milion euro nuk gjenden, dhe ndërkohë nuk investigon spaku dhe vjen vërdall spaku. Dhe pastaj në dosje Robespierre i thotë, shiko, ky nuk ka bërë mjaft. Ej, keni parë ju prokurori të thotë, ky s'ka bërë mjaft për të stopuar Erion Velin? Ku, në çfarë ligji e bazon? Se s'më pyete për bukën, se buka është gallat, pjesa tjetër e bukës. 5 minutë fundit për bukën. Se kaluam nga buka e Dubajit tek buka e Tiranës. Shiko, është, domethënë dosja buka është një kombinim paftësie dhe qëllimshmërie tragjikomike. Ku është qëllimshmëria? Shiko çfarë duan këta tashi Robespierret e spaku. Të shtyr nga politika. Këta kanë parë dosjen e inkriminatorëve. Këta kanë dyshime për pastrim parash që kur të lexoni ato pastrim parave, Eriola ka bler shtëpinë me bank. Aty ka konstruktori, kompania konstruktore, s'dua të zë emra në gojë, ndërtuese, ku thotë që Klodian Zoto s'ka paguar asnjë cent, Klodian Zoto s'ka qenë asnjëherë pronar dhe familja Eriolës e ka bler me llogari bankare, me transfert bankare. Këtu është dyshim për pastrim parash, sekuestër, mos lejimi Kejlis Ahmetaj dhe Eriola Hoxha të futen në shtëpi. E diti që kanë vajtur në shtëpi, ja po të them, se do vim ke buka, kanë vajtur në shtëpi të shumë njerëzve, kanë vajtur në shtëpi të prindërve të Eriolës, babai vetë është i sëmur, 70 e kusur vjet, dridhet kështu dhe i kanë marrë telefonin me dhunë, se s'kanë gjetur gjë. Kjo është drejtësia e re. Cila është drejtësia e re? Apo kur vjen Elda Dine, qytetare nga Zvicra, shkon me vullnet të saj, deklaron në SPAK, thot, shtëpia ime, ja ku janë transferat bankare, në Green Coast. Albinën e kam pas shoqë, kemi ndarë studente një dhomë me një krevat. Si s'nda ka mund të më ndihmoj për shtëpinë? Ja ku e kam edhe kontratën e përdorimit. I thot prokuroria çështjes, se mos guxosh ja hedh kështu, se mos guxosh ta nxjerrësh të në gjykat. Ej, ku jemi më? Po ku jemi më? Po qofse jemi në kohën e Vishinskit, jam të akordun. Se mos guxosh ta nxjerrësh të në gjykat. Se do t'i bëj investigim të bojës. Bëja pra investigimin e bojës. Atë ai morën në dorë. Pse nuk e bën investigimin e bojës për të gjetur kohën? Siç kërkon të bësh kur janë bërë, në çfarë kohë janë bërë rikonstruksionet ke Airbnb-a 150 metra ke e Arben Ahmetajt. Që të shofësh pllakat kur janë vënë. Pse këtë e bëke këtë se bëke? Mbaja pra atë kontratë. 5 minuta buka. Buka është tragjikomike. Do me thënë, që ka ndodhë të buka? Praktikisht, Ministri Ekonomisë e ka detyrim pra ligjor që kur nxjerr një urdhër privatizimi, nxjerr formën, nxjerr edhe i vlerësimin e aseteve me çmimet e tregut. Tani, janë rivlerësuar asetet, asetet janë të gjithë ata që janë juristë dhe kontabilistë e kuptojnë shumë mirë këtë, po edhe shumë shqiptarë që janë biznesmene, shumë apo zonja biznesmene si për Marse, e kuptojnë shumë mirë. Asetet janë të entitetit. Pra, gjithë asetet të poshtë janë prone e Bukasha. Këti kur kanë qenë kapitale kontributive dhe në këmbim të gjithë ata që kanë kontribuar me këto, kanë marrë aksionet, janë pronarë të aksioneve, nuk janë pronarë të aseteve. Gjukata 2004 jep urdhër, vitin 2004 jep urdhër që të rivlerësojnë asetet. Tani, vlerësuesit e pavarur, vlerësojnë asetet totale, se si u vlerësojnë një aset dhe jo tjetri. Kush ta jep të drejtë, të çfarë ligji? Dhe janë vlerësuar 300%. 300%. Pra vlera e kompanisë ka shkuar 300%. Buxheti i shtetit ka përfituar 300% nga vlera fillestare. Po pse nuk është vlerësuar më vete kjo e ish-pronarëve? Po si u vlerësoka, në çfarë bazë të ligjit? Do me thënë, çfarë janë tatim pagusit? Tatim pagusit janë legena? Që një aset vlerësohet dhe tatim pagusit shqiptar janë mos i vlerësohet pasuria e shtetit që i takon tatim pagusve? Ha? Në çfarë ligji është kjo? Në çfarë ligji është kjo? Oh, do me thënë, këj që pas ka 6.000 metra e 8.000 metra,
duhet të ketë më shumë përqindje se ky se shteti që ka 30.000 metra. Dhe, e dyta, nuk ka rinë dot prokurori të nominoj një ligj dhe një nen që unë kam shkelur. Ka shkelur vendimin e gjykatës. Jo, se kam shkelur vendimin e gjykatës, kam bërë blerësim me shmimet e tregut. Dhe se kam bërë unë, e kam bërë të pavarurit. Pse e bëjnë këtë çimpeka? Pse e bëjnë? Tha e bëjnë për dy arsye të rënda që tregon Robespierrizmin. E bëjnë që aty të më akuzojnë mua siç më ka akuzuar për abuzim e detyrën. Që pastaj ta lidhin me çështjen tjetër që të justifikojnë pastrimin e parave. Se në burg sot është një njerëz që e ka pyetur duke pi kafe, është doktor. Duke pi kafe ka hyrë njëri një brazës me pagesë dhe i ka thënë, "Kush është filani këtu?" Edhe ai, ai atje është. Ai fatkeqësisht ka shku ka vra X-in. Ky është dënuar 12 vjet për pjesëmarrje në vrasje. Po kanë dënuar këtë. Imagjino statistikën e madhe, peshkun e madh. Kështu që këta duan të ndërtojnë në mënyrë mafioze një çështje që të ndërlidhet me njëra tjetrën. Këtu ky akuzohet për shpërdorim detyre, ka dëmtuar thotë shtetin dhe privatin. Ej, ke qenë në shkollë. Ti o dëmton njërin, o dëmton tjetrin, o përfitojnë të dy. Dhe në rastin konkret kanë përfituar të dy me rritjen e vlerës. Pra, dhe ka dhe një gjë tjetër. Është rënd kjo? Po. Këtu do ndjek jo Strasburg, po kjo do ndiqet në të gjitha format demokratike. Se s'kemi më kohë. Kemi kohë. Ore, ka marrë telefonin, ja ka kthyer biznesmenit. Pse? Qa jetojnë këta më personin jetojnë këta, se kanë marrë detyrë që të varrosin Benametaj? Tanë ju po ankoni pse ka kthyer telefonin biznesmenit? Shumë more, ta bënte investigim të plotë të telefonit dhe ta nxirrte cilat janë SMS-t e mia. Po aty pretendon se ka SMS-t tuaja. Po. Ka. Dhe ju po thoni pse si është bërë investigimi i telefonit? I gjithë telefonit. Çfarë? Pse se ka bërë inspektimin e telefonit, ekspertizën e telefonit? Ktu po bëhet ekspertimi i telefonit të flamur Hoxhës, babait të Eriolës. Dhe pse se ka bërë biznesmenit? Po. Pse thoni? Po mirë, si e marr këta, marr kam un telefonin tënd? Merr vetëm SMS-t tuaja. Marr me, domethënë ti e paske me mua vëlla. Sepse ai ka dhe komunikime tjera. Ata që kanë komunikuar e din mirë, prokurori e din mirë, ca miq të mi, ish miq të mi e din mirë. Ai duhet të ketë aspekt ekspertizën. Ta sjellë ekspertizën atje, të shohin SMS-et e mia çka. Zoti ministër, njëra nga që kam gjetur bileta për Champions League. Jo faleminderit, se s'kam kohë. Zoti ministër, nuk e di keni planifikuar pushime apo jo. Jo faleminderit, se kam planifikuar me familjen. Në 2019-ën, paska deklaruar ky 2SMS, pra prokurori. Si e Benameta jam 2019-ën. Po. Më merr në telefon kur të kesh kohë. Ky është SMS që unë e pas kam mjofu këtë dhe thotë budallikun tjetër që unë e pas kam favorizuar. More djalë, po si e kam favorizuar, e para njerë që ti s'më thua këtë ligjë kam shkelur dhe këtë nen kam shkelur. E dyta, si e pas kam favorizuar unë, kur unë kam vendosur në letra zyrtare që të bëhet në bastë të ligjit me ankan të hapur publik ku mund të marri pjesë kushdo? E para. E dyta, si mund të kem unë favorizuar kur ankandi është i hapur dhe bëhet nga një institucion tjetër, jo nga institucioni ku unë isha ministër? Si? Me frymën e shenjtë. Dhe me thënë, unë që kam a i mbi njeriu që detyro kam 17 opinionet të vinë brënda 30 sekondash. Ej, dhe me thënë, prandaj rasti im, nuk fola për vetën time. E mbyllë me këte konkluzion. Po, a i personi që detyron me frymën e shenjtë, me frymën e kryeministrit, të vinë 17 vendime brenda 24 orësh, i ka detyruar? Pyeteni, siç më pyet mua, unë jam i bindur që pas kësaj interviste unë do marr kërcënime të reja, batuta të reja. Po ku dëgjojnë do çështje të reja, mund të akuzohen për shembull se kam vrarë Kennedyn ose kam rrëzuar kullat binjake, do stigmatizohem, njerëzit e mi do rimasakrohen, se si jam masakruar mjaft. Kjo është për film Netflixi. Për film në Shqiprin,
A thot mira e Andi Bushati. Nuk e merte mëndja njeriu, thot që pas 30 viteve do i ktheshim sërish rrezikut për demokracinë. Nëpërmjet autokracisë dhe robespierrizmit që udhëtojnë në të njëjtën rrugë me kontributin më të madh për këtë gjë të mazhorancës ku ju keni qenë pjesë dhe keni kontribuar. Kam përgjegjësitë e mia morale për naivitetin, besnikërinë, besimin, por unë kam folur me shifra dhe kam folur me fakte. Vërtet që nuk ka këllë që njëri ta pranoj ato që thash, por një dit të garantoj që do ketë shumë me këllqe që të dalin dhe të thunë. Edhe një pyetje e fundit. A është takuar Arben Ahmetaj ndonjëherë me Meg Gonigal? Kur? Unë jam i llaktarisur nëse ato që pëthuen për atë rast janë të vërteta. Që janë të vërteta, ato i thonë institucionet amerikane. Ato i ka pranuar në gjyqë. I ka pranuar, për të shpreja nëse janë të vërteta. Ato janë pranuar nga personi dhe... Po të them qimpera dhe po të them me... Kush do e di? Jo, nuk e kam takuar me Gonigal, nuk kam pas të bëjnë në njerë me Gonigal. Nuk e dija. Jam abitur. Jam abitur. Por kjo ka të bëjnë me naivitetin tim. Nëse ato që thuen janë të vërteta, jemi duke folur për cënim të katër shtyllave. Siguri kombëtare, korupcion, demokraci, korupcion i një përfaqësuesi të një institucioni elit amerikan. Elit amerikan. Por nuk e di nëse janë të vërteta. Nuk kam ditur asnjëherë që ka ekzistuar një me Gonigal. Nuk ato i di FBI që tashmë i ka certifikuar dhe i pandehur që i ka planuar. Dhe njëherë, ma e mëndi të thash, se më pyte, çfarë pret pas kësaj interviste, më pyte para se të fillon. I thash, të thash, masakrim të plot, persekutim të plot, kam vrar Kennedy, kam rëzuar kullat binjake, kam vrar Luanin e ngordhur të kafazi, në kafaz në kofizologjik. Dhe ju, s'kemi më kohë, realisht, dhe ju do e vazhdojnë të betej? Unë sot familjen e kam të shkatruar, i kam shkaktuar fatkeqësi në përmjet besimit dhe naivitetit tim politik. Familjes time aktuale, fëmijëve të mi, Eriolës, mishgruas time Albinës, vetes time kam pa gjithë karrierën time që kam punuar e kam studiuar me vite të shkrihet në thundrën e kokës së zezë për një vit. Çka kam për të humbur unë? Jetën. Ok, zoti Peka, i sfidoj, ta marri dosjen Robespierret e antirevolucionit, ta marri ta qojnë në çdo gjykatë të një vendi të Evropës. I sfidoj, po, ta marri ta qojnë të gjykohet një gjykatë të çdo vendi të Evropës demokratike. Po, unë do kem avokatët e mi, qoftë shqiptarë, qoftë amerikanë, ata Robespierret të kenë antirevolucionistët me vete, me gjithë influencën e tyre hollywoodiane, dhe të shkojmë në gjykatat e perëndimit të vërtet, në Europën demokratike, në çdo gjykatë. Si që jam gati të deponoj për tej dhe çdo detaj në çdo lloj gjykate europiane. Po ja them shqiptarëve. Po ja them shqiptarëve, se po ta thash dhe ty, aty është përmbysur sistemi në vend që prokuroria të kishte siklet nga gjukata ndodhet nën presion të spakut. Dhe, po të them edhe se do vim tek Bukasha, po të them e di që ka thënë prokurori në koridore, Arben Ahmetaj rezikon pa faqësin për Bukasha. E, përse me thënë rezikon pa faqësin? Ti më prezumo të pa faqëshëm për të kapur faktet. Që është ky zell për të dënuar Arben Ahmetaj, e paske me mua? Sigurisht që me ju e ka. Zotja Ahmetaj, faleminderit, shpresoj që jemi sërish. Kjo ka qenë një intervista me Izvend kryeministrin, ministër financash, ministër ekonomie, një prej figurave kryesore të qeverisë socialiste në ndrejtimin e zotit Rama, të Arben Ahmetajt, i cili tashmë ka dhënë të gjithë dëshminë e tij mbi akuza që bën ndaj tij, por dhe sigurisht ka akuzuar mbi ata që i kanë ngritur këto akuza. Faleminderit.